ishte e vështirë për të gjithë. Shumë kushe përjetoi në mënyrë ndryshe nga tjetri, por të gjithë me dhimbje, panik dhe ankth. Dhimbje për jetët e humbura, dhimbje për frymën e mbajtur në pas çdo pas lëkundje, dhimbje për zonat që pushuan së jetuari nga tërmeti që mori 51 jetë njerëzish. Qyteti i Durrësit ishte më i prekur nga tërmeti 26 nëntorit, ndonse nuk ka një vlerësim përfundimtar ndërtimet jo cilësore dhe të pas studiuara, mendohet të jenë shkaktari kryesor në këtë tragjedi të palajmëruar edhe më herët në 21 shtator. Durrësi, qarku i tretë më i madh në vend, përfshin 10.1% të popullsisë së përgjithshme për vitin 2018, e prekur tepër nga ky tërmet për një javë qyteti bregdetar, por edhe Thumana, Laçi, pan me sy errësirën e krijuar nga natyra, shpresën për të shpëtuar jetë dhe optimizmin se këto zona do të rimëkëmben. Ndërsa me dhimbje lamtumira u dha për 51 viktimat, pamjet e të prekurve të cilët kërkonin ndihmë ishin edhe më therse. Akomodimi dhe sistemimi i tyre tashmë do të kërkojë kohë. Paralelisht me të, prishja e banesave të dëmtuara rënd do të jetë panorama që do të shoqërojë në vijim këto zona. Kjo është shëmbja e pallatit 6-katësh këtë të martë. Panorama më gri për atë që ndodhi dhe pikpyetjet që do ta shoqërojnë në vijim shëmbjen e saj. Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se keni ardhur sonte në Top Show. Mirëmbrëma ju që po na ndiqni nëpërmjet ekranit të televizionit ton. Ka kaluar fiks një javë nga dita e tmerrshme e martë e kaluar 26 nëntor, kur ora 4 e mëngjesit u gdhi me tërmetin 6.4 ball, i cili në fakt tronditi jo vetëm Durrësin, Tiranën, edhe zonat përreth apo Laçin apo Krujën, por natyrisht tronditi gjithë Shqipërinë dhe më gjërë se sa kaq. Ka kaluar një javë, por duket në fakt sikur ka kaluar një vit nga intensiteti i ngjarjeve të gjatë gjithë këtyre ditëve, nga puna voluminoze që kanë bërë nga le të themi nga i gjithë përkushtimi dhe nga i gjithë motivimi që patën njerëzit në fusha të ndryshme për të përballuar këtë goditje të pabesë të tërmetit. Dhe natyrisht pas një jave, një pjesë e mirë e të tjerëve kanë filluar që të mundohen të rikthehen në jetën normale, por ndërkohë janë me mira vet ata të cilët tashmë kanë humbur investimin e jetës tyre, kanë humbur apartamentet, kanë humbur pasurinë e tyre, atë pak pasuri që kanë pasur brenda këtyre apartamenteve dhe presin se çdo të ndodh më tej. Dhe natyrisht që qeveria sot në mëngjes paktën kështu tha, ka një plan për të gjithë këta. E ndjekim këtë material dhe kthehemi në bisedë. Në mbledhjen e 6 jashtëzakonshme pas tërmetit të 26 nëntorit, Rama foli për sfida që për të është rindërtimi i banesave të dëmtuara. Kryeministri Edi Rama tha se me programin e rindërtimit do të jetësohen tre lagje të reja në Tiranë, Durrës dhe Kurbin, ndërsa ende është në diskutim nëse për Tiranën do të ndërtohet një apo dy lagje të paramenduara për zonën e Kasharit dhe të Kombinatit. Të ndërtojmë në Durrës një lagje komplet të re, që tjetë lagja më bure Durrësit, një lagje të re me të gjithë paramendet, me kopësht, me qerdhe, me shkollë, me mjedise publike, me mjedise banim. Tiranë kemi në diskutim një skenar për ndërtuar një lagje komplet të re të madhe dhe një skenari për ndërtuar dy më të vogla. Po ashtu, në zonën e Kurbinit, gjithë pallatet që kemi vizituar dje do të shëmbim dhe të ndërtojmë një lagje të re. Arben Ahmeta shpjegoi fazën e procesit të rindërtimit të banesave. Si pas ti, plani është të rindërtojnë rreth 10.000 apartamente. Me këtë qeveria dhe kryeministri duan të shmangin edhe ato gabimet të mundshme që janë bërë në 30 vite, ku është ndërtuar aty ku s'duhej ndërtuar. Pas inspektimit të godinave në teren, ministri i Bujqësisë Bledi Çushi tha se të gjitha inertet e ndërtesave të prishura do të mblidhen në Porto Romano. Për
është mirë kur qeveria jep lajme shpresë, siç është ideja për ndërtimin e tre lagjeve të reja në Tiranë, Durrës dhe në Kurbin. Është mirë kur thuhet që do ndërtohen 10.000 apartamente dhe ka plane për të bërë të gjitha këto. Por natyrisht, kjo ka pyetje nga mbrapa. Ka pyetje si do ndërtohen, ku do ndërtohen, me çfarë do ndërtohen. Për këtë do të flasim në këtë pjesë të parë të emisionit për ndërtimin. Do të flasim me Elva Margariti, koordinatore e grupit për projektimin dhe planifikimin e ndërhyrjeve. Mirëmbrëma, mirë se erdhët sonde zonja Margariti. Është me ne gjithashtu Arben Malaj, ekspert e ekonomisë, ish ministri i financave. Në fakt keni menaxhuar dhe periudhën e krizës vitit 97 me qeverinë e asaj periudhe. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Faleminderit. Zoti Malaj, është me ne Arbian Mazniku, në kryetari i Bashkisë Tiranë. Mirëmbrëma, mirë se erdhët Mazniku sonde në Top Show. Flamur Kuçi, urbanist, është gjithashtu me ne. Mirëmbrëma Kuçi, mirë se erdhët sonde në Top Show. Gjergj Rebara, gazetar Birn, është gjithashtu me ne. Mirëmbrëma Rebara, mirë se erdhët. Arben Dervishaj, konstruktor, është gjithashtu me ne. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Natyrisht që sot u fol për plane, zonja Margariti, për plane për ndërtimin e tre lagjeve, 10.000 apartamente që duket se do të akomodojnë ato humbje që kanë pësuar njerëzit në terren, ata që janë dëmtuar rënd nga tërmeti. Pyetja e parë është kur? Pa e filluar me polemik, vende fshinj Italia, po të marrim shëmblin e saj, në situatat të tilla, ende nuk ka arritur në tërmetin e 2019-ës dhe 2012-ës t'i akomodoj definitivisht. Kohët mund t'jenë të gjata, por ne mendoj dhe në eksperiencen, edhe në mbështetjen e ekspertve të huaj që kanë kaluar pikërisht këto fatkesi natyrore, kemi ecur me një plan që është ai jo më i ndërtimit të shtëpive provizore, po themi, ashtu siç janë hapat e parë përgjithsisht, por me krijimin e këtyre realiteteve të reja kaq të nevojshme dhe për një zhvillim të mëtejshëm. Pra, fokusi është të krijojmë një zhvillim të ri. Kur mendojmë që do ketë disa etapa, kemi një plan afatmesëm, një plan afatgjatë. Ai afatmesmi është kuptohet që të kemi sa më shpejt akomodimin e personave të dëmtuar, ata të cilët nuk kanë një stre realisht në kokën e tyre, dhe më pas të ndërtohet sa më shpejt edhe infrastruktura dhe në gjithë mbështetja e infrastrukturës publike, ashtu si shta dhe kryeministri, pra të jetë një mundësi për të krijuar një jetë më të mirë më pas për një komunitet më të madhë. Pra dhe shkolla dhe kopshte dhe qerë dhe infrastruktur, kjo është vërtet një lagje e re. Qartë, absolutisht. Dhe plani afatmesëm, thoni, po plani afatmesëm i akomodimit të këtyre që janë pa shtëpi mbi kokë. Kur edhe njerë? Atër, nuk mund të shprehemi një datë të sakt. Ne jemi duke hartuar të gjithë skenarët, si që thash, dhe skenarët do nxjerrin më pas në pa edhe zgjidhjen më të sakt që do përputhin nevojat me mundësin. Ato do në nxjerrin më pas edhe në drejtimin e dhe një afatit të mirë përcaktuar. Mazniku? Atër, thjesht për të bërë një rezumet situatës, sot në Tiranë kemi më shumë se 28 pallate të cilat janë shparur së pabanushme, me më shumë se 1.003 familje, ndërkohë që në total, së bashkë me familjet e shtëpive të fshatit, janë 1.629 familje, të cilat janë nuk kanë më një banes që mund të funksionoj. Pjesa e palateve janë akoma nga vetëm nga vlerësimi i shpejt, që do të thotë do të ketë nevoj për një vlerësim më të thelluar për të parë nëse ata janë objekte cilat mas një riparimi mund të rikthejnë funksion, apo janë objekte cilat do mbeten si të papërdorshme për te gjës, pra ma sot për elementet saktuar strukturor janë jo funksional dhe nuk mund të përqëtet sigurisë njerëzve, nuk mund të funksionojnë si ambjent e banimi. 1.600 dhe ca persona ku janë në këto momentet? 1.629 familje, jo persona. Familje, ku janë, që i bje shumë të e për persona? Janë shumë të e për persona. Ku janë të akomoduar aktualisht? Një pjesa më e madhe janë të akomoduar pranë të afërmëve tyre, pjesa dytë janë në 7 qendra sociale, 5 qendra sociale të bashkisë, plus 2 palestra shkollash, cilët janë adoptuar për të mbajtur ato, ka rreth 500 veta cilat janë të adoptuar dhe që qëndrojnë në këto ambjente. Një pjesë tjetër më vogël, më rreth 100-110 veta, janë në hotele, në Tiranë, cilët kanë hapur dyert për të mbajtur këto njerëz. Këto janë akomodimi i parë, ta themi, akomodimi i parë situatës. Sot nga ana tjetër ne miratuam në Këshill Bashkiak një procedurë të përshpejtuar për dhe të thjeshtuar në fakt për dhënien e një bonusi qiraje për këto familje, që do të thotë duhet filluar që nga besoj dita e nesër ose pas nesër do fillojmë procesin e aplikimit dhe vetëdeklarimit të këtyre banorëve që janë dëmtuar shtëpi pranë njësive respektive administrative,
për të përfituar nga kjo procedur një bonus qiraje, që të kenë mundësi që në mënyrë shumë të shpejt të aksesojnë tregun e qiras, të marrë një shtëpi me qira duke ju... Do e marrin ata vet apo do e gjeni ju? Do e marrin ata vet, ne do të paguajmë kostot, dhe ato do të kenë mundësi që të paktën në mënyrë imediate të akomodohen në banesa me qira, për 6 muaj me potencial rinovimi, me synimin që një periudhë më të teshme të kemi mundësinë në këtë periudhë kemi akomoduar mënyrë më sistematike çështjen e banesave të tyre. U fol për një lagje në Tiranë. Po. Që besoj ky është projekti afatgjatë, nuk është projekti afatmesëm të paktën. Padyshim. Apo jo. Po ndërkohë brenda besoj që projekti afatgjatë nuk është as 6 muaj as 1 vit. Atëherë, prandaj logjika është që të fillojmë me këtë proces dhe pastaj do të shohim dhe mënyra, sepse fjala që bie një pjesë e banesave, siç thash, mund të kenë nevojë për riparime. Riparime dhe të kthehen në funksion dhe më pas ato mund të kthehen banesat e tyre. Ato që s'do të kenë nevojë, s'do të kenë mundësi të rikthehen në funksion, ato do të kthehen pastaj në programin e akomodimit në objektet e tjera. Kështu që do të fillojmë me një limit caktuar kohë për pas mundësi ta shtyjmë atë sipas nevojës rast për rast familjeve. Derisa jeni gati për panoramën e secilin e grupeve. Të një pjesë e madhe këtyre familjeve janë dhe familjet që jetojnë në zonat periferike apo në fshat, cilët shpresojmë që atyre do t'i kemi një program të posaçëm rindërtimi pranë vendeve ku ato jetojnë, pra sepse ato kanë tokën, kanë ekonominë e tyre, ndaj dhe ato do të kërkojnë që një pjesë e ndërtimeve të jenë në zonat ku ato banojnë, pra do të kemi një program të posaçëm ndoshta për shtëpiat në fshat, atëherë kur kjo është e mundur dhe një objektiv i arritshëm. Duhet ndarë normalisht që kemi dy realitete, atë urban dhe atë rural, dhe kështu që dhe në këtë mënyrë edhe ndërhyrja dhe kohët e ndërhyrjes janë të ndryshme. Në aspektin e ndërhyrjes rurale, me siguri ndërhyrja do jetë më e shpejtë. Flasim për shtëpi të cilat duhet të vazhdojnë të qëndrojnë pranë tokës, pranë gjysë gjallë që ata zotërojnë, dhe kështu që flitet për shtëpi, ndoshta po konsiderojmë faktin që të mund të jenë shtëpi druri, janë strukturat të leta, i përgjigjen shumë mirë. Që kjo është pjesë e parë. Por është një ndërhyrje që është edhe shumë e shpejtë në kohë, pra është edhe më ekonomike, është më e shpejtë, i përgjigjet aspektit sizmik. Nuk mund të bësh dy herë shpenzim. Si? Për të ndihmuar, e para kriza është tridimensionale, është humanitare, kemi humbur 51 njerëz, janë rreth 900 të plagosur, dhe kjo është një kosto indirekt afatgjat, është sociale, sepse kemi një të pastret pa punë, dhe për llogarisim që do të jetë kosto financiare, buxhetore, me taksa paguese shqiptar, pavarësisht se duhet falendëruar çdo individ që ka dhënë, sikur të 10 lekë apo çdo donator, por kosto llogaritjet e tillë që bara kryesore do i mbetet të taksa paguese shqiptar. Ajo që tha ministri është korrekt, kur thuhet për shtëpi druri, diçka shumë praktike, shumë e mirë, dhe për ata duhet zgjidhje përfundimtare, nuk duhet zgjidhje provizore. Nuk mund të jetë zgjidhje provizore, nuk mund të ardhësh shtëpi druri. Po. Jo, një shtëpi druri besoj është provizore si zgjidhje. Jo, absolutisht. Jo, nuk është përfundimtare. Do s'ka asgjë të keqe, sepse ka dy tipologji edhe të ndërtimeve në dru. Ka një tipologji më të lehtë antisizmike që janë shtëpitë e emergjencës për të drurit, po themi, dhe një shtëpi druri definitive, siç ka në shumë vende të botës, edhe në vendin qinj në Sloveni, duke vatur gjithmonë më shumë në veri, është dhe më ekologjike, është dhe më e lirë. Unë mbështes ministrin edhe në një këndvështrim. Ata janë tani të grupuar, është kosto e madhe dhe për ata është kosto psikologjike, po ata kanë arsimin, kanë biznesin, kanë shëndetësinë. Dhe ideja bile shqiptarët nga Afrika që s'kan pas shtëpi mund të kenë shtëpi edhe bosh, edhe në zonat përreth, dhe qiraja mund të përdoret edhe në zonat aty, sa më afër, sepse integrohen më shpejt. Dhe ky këndvështrim që ti ndihmojmë që ta gjejnë zgjidhjen sa më shpejt, dhe mundësisht prova e parë të jetë në komunitetin ku ka jetuar, ku janë arsimuar, ku ka ndërtuar biznesin, është më produktiv edhe nga pamja sociale edhe nga pamja buxhetore. Po pse shtëpi druri dhe jo shtëpi tulle? Domethënë është për shpejtësi, për shpejtësi të ngritjes së ndërtimit. Shumë e lehtë për të ngritur, është më e thjeshtë, është siç thash më ekonomike dhe mbi të gjitha i përgjigjet shumë më mirë aspektit sizmik të një tërmeti tjetër të ardhshëm. Si? Gjithsesi, ky është një nga vlerësimet që po bëjmë. Ashtu si një vlerësim tjetër që po bëjmë në zonën rurale është nëse të gjithë këta banorë, si në rastin e Thumanës, ne po plotësojmë disa pyetësorë në bazë të skedave të akt inspektimit dhe na rezulton që këta nuk janë persona që janë totalisht të lidhur me Thumanën, pra mund të punonin në një tjetër vendqendrim. Pra po konsiderohet de fakti që një pjesë e këtyre personave nuk do mund të akomodohen përsëri në Thumanë. Pra do t'i japim të drejtën të zgjedhin. Kjo duhet, pra duhet lënë
zgjedhjen e tyre, nëse duan të rinë thumana apo të zhvendosen pranë mundit punës. Patjetër, është në zgjedhjen e tyre, po për ne kjo ndryshon balancën e nevojave pastaj të hapësirave që do ndërtohen. Pra do jetë Durrës plus Thuman apo do jetë vetëm Durrësi. Pra sepse një pjesë e tyre mund të bashkohet një tjetër komuniteti. Një pjesë atyre që janë në zonat rurale, por që në fakt, apo që janë në Thuman në këtë rast, por që në fakt punën e tyre kanë, dhe nuk janë të lidhur me vendin. Nuk janë të lidhur detyrimisht me vendin atje. Kishe një ndërhyrje tjetër, Male? Jo, kolegët mund të kenë kontributet tjetër. Ere para. E para kjo, da thënë, ideja e ndërtimit të qytetëve periferike, një gjanë kështu si një ide megalomaniake, në kuptimin që nuk merë parasysh se çfarë kanë nevojë njerëzit, nuk kam parasysh se çfarë duan njerëzit, dhe është më afatgjata si zgjidhje. Unë kam një propozim më të thjeshtë dhe më kollaj. Të gjithë njerëzit që janë të pastre dhe apartamentet të cilëve nuk zëvendësohen dot, i jepi paratë kesh që të gjejë një apartament në treg të lirë dhe mund ta bëjnë këtë punë vetë brenda 3 muajve të ardhshëm, problemi u zgjidh, e vetëm problem që na mbetet është si ta financojmë këtë skemë. Alternativa është që të krijojmë ca qyteza që do na bëhen geto, që do na duan vite me radhë në lagje, jo qyteza. Lagje u tha sot. Dhe apo... që ka shumë gjasa që do të kthehet një padrejtësi tjetër sepse qeveria do shkojë dhe i marri tokën dikujt, do bëj sikur do ja kompensoj, siç ka bë gjatë gjithë këtyre viteve. Do t'i mohoj kompensimin, do t'i mohoj pronën tjerëve, do na lë një barë për brezat pasardhës me u marrë me proceset gjyqësore të këtyre pronave të pakompensuara po të shpronësuara, dhe në fund fare do na lë edhe një faturë financiare për ca apartamente që si Shqipëria sot nuk ka nevojë. Shqipëria sot nuk ka nevojë për 10.000 apartamente të reja sepse ka një stok apartamente sa kaq të bollshëm, veçanërisht në qytetin e Durrësit ke apartamente sa dush. Janë larg. Çmimi i apartamenteve është i lirë. A e mbulojnë kërkesën këto apartamente që janë në Durrës? Me sa ka dalë realiteti sotëm, do thënë që një numër relativisht i vogël familjes do mbeten pas tre nga tërmeti. Në thënë, pjesët dërmuse apartamenteve do të mund të riparohen. Ato që do mbeten pas tre nuk ka nevojë me i lënë të vujnë për vite me radhë, me qira, me hotele, me kështu. Mjafton që ja kurdosh paratë, po thua, dhe ata e gjejnë vetë. Ata gjejnë një apartament, në mos në lagjen aty, në lagje aty afër, edhe zgjedhin vetë. Kryesoria është, domethënë që paratë e taksa paguzve shkojnë për ndihmë të pastreve, dhe pastret zgjedhin se çfarë do bëjnë me jetën e tyre. Në rastin konkret është kryeministri zgjedh se çfarë ata mendojnë se duan. Duke thënë që do bëj këto tre lagje. Kurse kjo puna e shtëpive të drurit është akoma më absurde, domethënë sepse në zonat rurale, njerëzit kanë probleme nga më të ndryshmet. Njerit i është shem një mur, tjetrit i është shem qatia, tjetrit i është shem avlia. Jo, fide për ata që do përfitojnë shtëpi, jo riparim, ajo është tjetër. Kjo është krejtësisht e panevojshme, do thënë, jepi një shumë parash aty në banorëve të fshatit që ti i shef që janë të në vështirësi, ose që është shem shpia, ose që ka nevoj për riparime, dhe ato marrin dy punëtorë dhe i riparojnë shpitë. Po, mund ta bëjnë siç e kishin bërë që u shëm. Po, mund të rikthehemi në të njëjtën problematikë. Kjo nuk e heq procesin, domethënë që kanë nevojë për një projekt, për një lejë ndërtimi, për një nuk e heq këtë proces. Po, ama ti thua jepi paratë dhe lëri aty në dorë ta bëj. Lëri paratë dhe zgjedh ai vetë, do prej druri, do prej guri, do prej tulle, do si e do. Kuçi. Ajo që më shqetëson mua është që në një situatë emergjente, dhe kjo është një situatë emergjente, nuk e kohë t'i esh kreativ. Dhe është fakt që ky shteti jonë, me sa duke të kështu është mësuar, që në situatën e emergjente fillojmë i diskutojmë si mundja, duhet t'jenë tulla, duhet t'jenë drurja, po qanë gjyre që fakt është që ne jemi gjendur të papërgatitur me plane konkrete për të përballë me një situatë emergjente dhe ky shtet nuk është se nuk përballet me situatë emergjente. Në mos ke tërmetet, ke përmbytet, në mos ke përmbytet, ke borë, në mos ke... Ne, një, dhe thot, qeverisja është biznes serios, nuk është, si thush, kreative. Ne, fakt është që ne duhet i kishim disa ide konkrete, unë s'po them që duhet i kishim terrenet e mthe thash, por duhet i kishim disa ide konkrete, ne së fundmi kemi bërë planet urbanistike. Fakt është që nuk e kemi sistemi të përgatitur që t'i dalim nga njëherë gjërave në kokë, pa u çmendur ditën kur ndodh fatkeqësia.
Unë nuk mohoj dëshirën e mirë të qeverisë që një situatë kaq të rëndë të përgjigjet po dhe me një përgjigje të fortë. Janë shembur shtëpi, do ndërtojmë shtëpi. Por në emergjencë, dakord, nuk po e mohoj këtë gjë, por dyshoj që ne do zëjmë mend nga kjo punë dhe të bëjmë një analizë ashtu si duhet për të parë veten se sa të pa përgatitur jemi për këtë lloj situatash. Qartë, vetëm që të, do të thonë, jo, e vazhdojmë këtë bisedë për çështjen e asaj nëse ishin përgatitur apo jo. Po me ç'po kuptoj unë, po thua që kryeministri u çua sot dhe kishte një moment kreativ të vetin që thanë do bëjmë tre lagje? Jo, po them që në këtë situatë ne nuk mund të jemi kreativ dhe të fillojmë të diskutojmë shtëpi druri apo unë besoj atë që ndoshta për shkak të një teknologjie për një ndërtim më të shpejtë, më të thash, ndoshta edhe çik më të lirë nga pikpamja e Kosovës, sot mund të kenë vendosur që ta adresojnë janë opciona apo janë gjithmonë skenar të thotë janë gjithmonë skenar i përbashkët i gjithë skenarëve si të mund të jo vetëm të rikuperojmë një dëm, po se si mund të krijojmë një vizion për të pasur një për të pasur një të ardhme më të mirë, jo vetëm për të vënë arna. Dhe në Akuila në 2009 pas tërmetit, u ndërtuan shtëpi druri, u ndërtuan gjithsesi shtëpi emergjence, dhe ato kanë një afat kohor. Ne nuk e kemi luksin që të mund të kemi këto lloj investimesh dhe pastaj këto investime të mund të amortizohen shumë shpejt. Pra kjo është mundësia që ne kemi për ta parë si një shtysë për të bërë diçka edhe më të mirë dhe më afatgjatë. Dhe nuk ka absolutisht asnjë gjë të gabuar në këtë që ta kthesh një fatkeqësi në një mundësi zhvillimi. Domethënë nuk kemi brenda një momenti kreativiteti thua si ç'është si kreativitet, është vizion pozitiv, nuk është kreativiteti, duhet të lindi kreativiteti mund ta quajmë në aspektin e projekteve që do vinë më pas nga ekspertët e ndryshëm, por nuk e kam në sensin negativ ti je kreativ, por sot nuk është koha them pikërisht për të diskutuar nëse duhet ta kemi kështu apo ashtu. Fakt është që nuk i kemi pasur këto plane, kaç po them. Qartë, po në këtë moment jemi në duke folur për rindërtimin apo jo? Mohova dëshirën e mirë që mund të kenë këto për të ndërtuar ato shtëpi të drurit, nuk kam edhe në kontest nëse do duhet druri apo tulle, me siguri një lloj si thosh po them kështu parashikimi e kanë bërë që pse ka një lloj arsyetimi duhet ta kenë bërë se pse druri apo ku diun se çka. Ekziston edhe risku që thotë alternativa teorike, pastaj do merret një vendim përfundimtar. Po teorikisht, ju jeni ekspert në këtë fushë, ekziston edhe ajo mundësia, po jo, teorikisht. Pa tjetër, për këtë mundësi duhet ishin pa. Ajo që do marrë vendimin qeveria dhe atë për cilën ne duhet të ndjejmë peshën, është qeveria do vendosë në basë mundësive të saj, sepse shqetësimi për çdo njëri që vlerëson dëmet sot, dhe që për çdo njëri që do bëj kostot e rindërtimit, duhet të ketë parasysh aty ku firmos, ka firmosur edhe për pjesën që do pagoj nga taksat e tij. Kështu që ajo do flasim edhe për koston financiar pak më brapa. Do përgjegjshmëri shumë të madhe. Absolutisht. Kështu që në këtë rast ajo që thon kolegët është që në një shtet që funksionon në mënyrë më të mirë dhe nuk është fjala vetëm për tani, kur ndodh një fatkeqësi, zarfat janë gati. Presidenti hap zarfin e mbledh Këshillin e Sigurimit Kombëtar. Skenari, ja, skenari. Kryeministri është zjarr, është tërmet, është përmbytje, është fatkeqësi tjetër. Dhe të gjitha strukturat që janë në ligjin, në kuadrin ligjor për mbrojtjen civile, që nga ai në njësisë më të vogla administrative në bashki, dhe te kryeministri i vendit i kanë zarfa dhe alternativë hapen. Kjo do të thotë të kesh plan emergjence, skenar të përgatitur, ç'a ndodh në këtë rast, ç'a ndodh në këtë rast. Madhësinë e kombesimit që ka fuqi shteti. Vetëm një gjë s'po arrit të kuptoj nga kjo që po thoni tani në fund. Mbase është e imja kjo, domthonjë që s'po arrit ta kuptoj. Po ti thua që plan emergjence është deri ndërtimi? Absolutisht. Apo rindërtimi është faza e dytë kur ti do e kthesh në normalitet dhe kthesh njerëzit në normalitet. Faza emergjencës është ajo që ti i përgjigjesh njëra asaj që po ndodh, ku do akomodosh njerëzit, si do i shpëtosh, si do i etj. Dhe pastaj ke fazën tjetër ku ti mundohesh të kthesh këta njerëz në jetën e tyre. Sa rindërtimi do të i përgjigjet një fakti real dëmi, nuk mund të parashikosh, nuk mund të kesh një alternativë të mbyllur në zarf. Nuk mund të skenar të gatshëm edhe për pjesën më brapa për manualin e vlerësimit financiar dhe koeficientin potencial dhe fuqia e shtetit se deri ku mund të përballojnë janë variante të parashikuara. Që në panik nuk vepron njëri në logjikën normale. Pazem se të ra një tërmet edhe të shkatru, ku e diun, 100.000 shtëpi, atëherë do kesh një opcion për gjithë shtëpi të lira.
është ndryshe kur të janë dëmtu 10.000 shtëpi. Po shteti normal ka plane rezervë se çfarë ndodh në situata të caktuara. Edhe në situata më apokaliptike se sa kjo po thua. Edhe në situata më apokaliptike fillon lufta e tretë botërore. Tashi shteti gjerman ka në kushtetutë. Shteti shqiptar ka një fond për shembull që quhet rezerva valutore, që është si thua, fondi rezerv në situatë lufte. Ka edhe një fond që quhet fondi rezervës në valutë në Flori. E ka Banka e Shqipërisë. Modele, pasi se janë shtete konsoliduar. Shteti gjerman e ka vënë deri në kushtetutë, në qoftë se për një situatë që ka një fatkeqësi natyrore, ose një krizë, ose një luftë, ose një gjë, qeveria ka të drejtën të përdor x% të ardhurave pa kërkuar leje tjetër. Të arrisë deficitin dhe borxhin, po t'i përgjigjet kërkesa imediate të popullatës. Në qoftë se shkon mbi nivel caktuar, vin kontrolli parlamentar. Ne kemi ligjin e 2016-s për emergjencat e kemi vënë neve një gjë të tillë. Është 2 deri në 4% për bashkitë që shkojnë tek fondi emergjencës edhe po kjo është nuk kemi jam brit akoma këtu diskutim. Pra, në thelbi ne kemi tre momente të kësaj çështje. Momenti i parë ishte ose mbetet akoma së kësaj dite, emergjenca imediate, që thot ditë që ndodhi fatkeqësia. Si do përgjigjesh? Si do përgjigjemi, ku kishim sigurisht një moment shpëtimi, kishim një moment akomodimi atyre njerëzve që ishin dëmtuar nga kjo situatë. Përgjigja e parë, e cila është në fazën e saj të fundit në këto momente. Këto moment kemi fazën e ndërmjetme, që është si do të akomodojmë njerëzit që sot janë në objekte të pabanueshme, ose që mund mos banohen më asnjëherë ose që mund të riparohen, faza e cila mund të zgjasë 3, 6 muaj apo një vit, dhe më pas kemi zgjidhjen definitive të problemit, që do të thotë mënyrën se si njerëzit eventualisht do të kalojnë nga tragjedia në një situatë re normale. Sot jemi në fazën e fundit të zgjidhjes së fazës ndërmjetme, që do të thotë mënyrën se si do akomodojmë pjesën e mesme. Dhe gjithashtu, këto janë momentet e para, ku sot nërmjet një vizioni nga ne kryeministrit, kemi një nga alternativat e mundshme për zgjidhjen e afatgjatë. Që do thotë, unë me... Në fakt, kryeministri tha, ne do të, nuk kishtë alternativa të. Ne do të bëjmë një ose dy lagjet vogle, ose një lagjet madhe të tjera, një lagjet në Durrës që do tjetë me bukre e Durrësit e bërë pas 90-ës, dhe një lagjet tjetër në Kurbin. Kjo është për pjesën urbane. Kemi një realitet tjetër që është për pjesën rural që u gjithashtu u përmend tash. Jo, po këto i vuri si detyra këto sot. Këto tha që do bën. Pra, u kryua një, pra, po, në përmjet asaj u kryua një vizion i asaj që duham të realizojmë eventualisht. Që do thot, në thelb, unë mendoj që pa dyshim do kështë qenë mirë, ndoshta, që disa njerës ishën ullë për pare dhe këshën realizuar plane për që do ndodhë që ose bje tërmeti. Kam përshtypjen që në një pjesë të madhe të vëndëve, ka plane parimore, sepse ti nuk e di nëse tërmeti do të bje 6.4 bal, apo 7.2 bal, do të prishi kaq shpia, apo aq shpia. Ka normativa për çdo ndim humanitar, strehimi, çfarë nuk është kjo. Tani fillohet në çarkin e parë, në ca vende që janë apo ne. Ka standarde çfarë? Në raste shumë qytete europiane. Këtu do vetëm barkelin pastaj. Fal, drejt. Në një ca raste që kemi pranë që ne i njohim, pra Italinë me Akulën, Greqinë, Turqinë, që janë vende që janë afër nesh, apo ndoshta edhe më larg akoma, Shtetet e Bashkuara të Amerikës me rastin ku patën ato furtunën e madhe në New Orleans. Nga sa kemi parë, Katerina e famshme, nga sa kemi parë dhe po flasë për vënde relativisht sistemume, kanë gjithashtu reaguar në emergjensë dhe nuk është se kanë pasur plane shumë sistemuara për se cilin për këtyre. Katrina në teori konsiderohet rasti dështimit të reagimit qeveritar. Po ta lezosh tani, është model që u jepë studente për të parë se si qeverit gjithën të pa përgatitura kur do të fatkeqësi natyrore. Se nuk bëhë modele dështimi. Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pse qa që dhjesh? Ka studime për qytetet europiane. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka ndodhur. Shiko, vjen keq, ka studime që ka bërë Komiteti Evropian për qytetet të ndryshme europiane, në rast të veprimit tërmetit dhe merë skenar të ndryshëm, sa do tjetë masa e dëmtimit për një tërmet që ndodhë njëherë në 100 vjetë, njëherë në 225 vjetë, njëherë në 450 vjetë. Dhe i bazë në atyre, bilesi kanë deri në gjisë, i kanë quar deri në sistemin gjisë, dhe jepen me vulnerabilitetet që paraqesin godinat nga shi tërmetit dhe i parashikon që do kemë kaq humbje,
godinash, edhe kaq humbje materiale, pra ka modele matematikore. Dhe në bastasaj bën dhe planin, se si do... A i bën planin, qëfar do ndodhi në qofë se kam këtë skenar? Ne nuk e dim sa të pastre do në kryo, dhe sa njerës ka nevoj për një humanitare. Kjo që po thonë ju është një model që parëndishime gëston të orik, po kura tërmeti në Stambol dhe në Ankara, nuk më shduk që kanë pas këtë modelin të avullin. 300 veta në burë në ato i lanë Italien, kura në ato i lanë Italien, vëndi gështatës, nuk ishte, mos të kërkojmë nga Shqipëria, ato gjëra që Greqia si paska, Turqia si paska, Italia si paska, Amerika si paska, jo, sështë Amerika nuk i ka, sa po e folur? Amerika në përmjet se e Amerika ka edhe plan në rrasën e nga kushtoj në UFO dhe ka federale të emergjensave, që i ka të tërë skenar, mund të ishtë... Asa për folëm për Katrinën? Ne nuk e dim një tërmet sa njës do në vrasë, nuk e dim sa do në plagosi, nuk e dim sa do në lë në emergjensë ushimore, sa do në lë në emergjensë trejimi. Por, këto planet kanë kuotën për një njeri. Pasaj, ne nuk rrim da një qa ushimi dojqojmë sa dojtë kuota, sa dojtë qiraja, sa dojtë konvesimi. Këto kuota për një rast, për një individ, për një familja ndërgatshme, dhe ndimojnë shtetit që të meret pasaj me atë që është imediate, të shpëtoj jetë njërzit dhe struktura tjetë të punoj vetë, nuk angazhohet gjithë qeveria në këtë kuptim është ajo që tha Kuçi që duke qenë këto të gasme, ato zarfat që hapet njëri pas tjetëri, nuk ka nevoj për improvizim dhe për kreativitet. Turqia në 99 dhe arrestoj 300 veta dhe ndryshoj gjithë kodet. Duk Turqia është modeli se si abuzohet me pushtetin dhe si pushteti që abuzohet vret qytetarët e ti. Por është rasti përmëndu në teori. Që të kuptohme, unë atë të po themë, sistemet tona nuk kanë qenë të përgatitura historikisht për këtë gjë. Dhe ne në atakon, dëmohon, kësaj herë thire është dozem mënd nga kjo fatkeci, apo të ta shofim këtë fatkeci si shumë të tjera që kanë ndodhur që e lejmë aty, vështrojmë, bëjmë, merëmi me disa prej pasojave, pa ndryshuar nevoja që ka sistemi për të përballë me këto fatkeci, sepse kjo është vënd që do gjendet në emergjensat të tila prapë, nuk është, se po them, kej problematika, nuk është thjesht tërmeti. Tërmeti është kjo që ndolli, fatkeci e madhe, pa tjetër, nuk është ngjarje e zakonshme, nuk po e kam në sensin... Tani, ne du të jemi përgatitur, jemi në një zonë sismike dhe du të jemi përgatitur për efektit e tërmetit. Sot do shkollaj të themi, po... Në përnisëm në kështë që të ndolli. Në qëse para 6 muajsh, do kështë pasi propozim nga qeveria, që do thoshte të dalin blejmë 2000 shtëpi druri të gatshme, ti kemi të stivosura diku, që por atë tërmeti ti kemi gati, do ishte bërë lajmë, do ishte bërë lajmë në gjdo portal, në amizim, nuk shetër njerëzit, është qmen qeveria se po ble shpia druri, që ti mbaj gati për në herë kur të bitër me. Nuk e propozoj njëri, po të shimë thyrë një histori 6 muaj nga sotë, dhe ta këshim parë si propozim, që qeveria thoshte do arxhojmë kaq para për të blerë këto shtëpiat, apo do bëjmë gati këtë gjën, do ishte bërë namizi, ja si po abuzojmë me parat, po bëjmë këtë gjën, kush e dikujt do t'ia blejnë. Se nga 21 shtatorë në Nëndorë u vranë njerëzit në Thuman dhe nuk u respektu ligji. Diskutimi është që në momentin që historia, unë jam dakord me fjalën e një pikë që ky është një moment në cilin ne duhet kalojmë pasi kalojmë këtë fazën e emergjencës. Pasi të kalojmë dhe fazën e ndërmjetë emergjensës, duhet të patirë që të ulimit mendojmë për krijimin e sistemeve më të qëndrushme. Qartë, po këto mund të shkojmë paralelisht me njëra tjetër. Dhe mund shkojmë paralelisht. Pra, krijimi disa kodeve që deri tani nuk kanë qenë. Po themi pra, madje për mendimin tim do duhet një analizë kthjellët e qetë, dyshoj që ka për ndodhur, jam skeptik me përgjësi me trendin e zhvillime, kam përshtypjen që do shkohet në një gjuhë etike, kështu shtetit sot drejtohet me të bërtitme, nuk drejtohet me procedura dhe me regula, por po të kishim mënd, ne do duhet që të bëjmë një analist të kthjellët, qar nuk ka funksionuar në sistem, nuk e kam retorikë politike, në sistem cilat halka nuk kanë funksionuar, po sulen inxinjerit, unë besoj që në fakt pjesa e projektimit është dherëti ku pjesa më safe e sistemit, por qëfar nuk ka funksionuar, e para, e dyta, përmirësojmë legislacionin, protokollet e punës, protokollet e procedurave, qëfar duhet të bëjmë ne në rastet të tila, dhe treta më rëndësishmja duke përfunduar, unë besoj që gjithë vëndi ka nevoj për një
italianët e kanë quajtur sanatoria, një si thosh reform për të shëndetësuar gjendjen fizike të objekteve. Ato e kanë përdorur për të shëndetësuar gjendjen ligjore të objekteve, por me kthjellësi dhe me vendosmëri, shteti do duhet që sot e mbrapa të marrë një lloj iniciative të tillë. Absolutisht, këto janë detyra që dalin dhe që normalisht ata që kanë përgjegjësi dhe që janë njerëzit e fushës duhet ulen dhe të fillojnë dhe të kodifikojnë gjithë këtë. Eksakt. Ajo çfarë njerëzit po presin sot? Dhe jo vetëm ata që janë pa shtëpi në kokë, po edhe ata që, si thush, i shikojnë këta që janë pa shtëpi, sepse ky është një problem social, u tham fillim. Nuk është vetëm një problem i disa individëve që kanë humbur shtëpitë e tyre, por është problemi i të gjithëve. Ata presin të dinë sa shpejt dhe sa më shpejt do të rregullohen këta. Dhe në këtë kuptim po them, prandaj dhe unë e shtyva në këtë drejtim bisedën, sepse mund të ecim paralelisht këto. Mund të ecim më shpejt rindërtimin dhe ndërkohë vazhdojmë të merremi edhe me këto që ju thatë, me këtë sanimin e të gjithë sistemit, e të gjithë situatës. Por te rindërtimi një herë besoj që janë akoma këto dilema. Megjithatë, të kalojmë në publicitet, rikthehemi pas pak dhe flasim prapë. Referuar qarqeve të prekura nga tërmeti, më të dëmtuarat janë Durrës, Tiranë dhe Lezhë. Qarqe të tjera ku ka dëmtime janë gjithashtu Dibër, Kukës, Fier, Elbasan e Berat. Shtëpi të shëmbura, 1183. Durrësi me 1050, Tiranë 131, Dibër 2. Shtëpi të dëmtuara rëndë, 5497, Durrës 1311, Tirana me 3821, Lezhë 168, Kukës 150, Dibër 13 dhe Elbasani me 34 shtëpi të dëmtuara rënd. Referuar numrit të shtëpive të dëmtuara let, kemi një numër në total prej 3520, Tirana me 3199, Dibër 73, Elbasani 228. Ora 18:30 janë prishur 20 objekte të shkatruara. 8 objekte në qytetin e Thumanës dhe 12 objekte në Durrës. Grupet e punës në terren, i kemi ndarë 22 grupe janë në terren për bashkinë e Durrësit, 6 për bashkinë e Krujës dhe 6 për bashkinë e Shijakut. Këto ishin raportet provizore të dhëna nga zëvendësministria e Brendshme dhe në fakt kur dëgjon këto shifra, mendon ku do gjenden gjithë këto para për të bërë dhe njerë gjërat nga e para. Këto para të, si thuash, të humbura për ata familjarë, por që duhet t'ja zëvendësoj shtetit tashmë. Është e vërtet që gjithmonë brenda atij projekti që folëm, pra të rindërtimit. Gjithmonë fokusi dhe theksi vihet në aspektin ekonomik, nuk është aspekt i cili nuk ka peshën e vetë, por ashtu siç thash, pa ndërtuar një herë më përpara idenë e qartë të cilat janë nevojat reale dhe se si mund të përgjigjet këtyre nevojave, nuk do të kemi asnjëherë asnjë parashikim financiar. Pra, duhet të ecim paralelisht me... Dakord, po duhet bijem dakord për një gjë fillimisht. Që fatura financiare gjithsesi do jetë e madhe. Po, fatura. Për këtë duhet bien dakord. Patjetër. Kjo do jetë pjesë e një vendimarrje. Dhe kur themi ku do gjenden parat, unë nuk po flas sa do jetë shifra e saktë, po pyes ku, si qeveria do i gjeneroj këto para. Dhe pas kësaj, si qeveria do i përdori këto para dhe kë do agregoj për të përdorur këto para. Qeveria dhe pjesën e buxhetit të vitit 2020 është duke rishikuar, jemi duke rishikuar pikërisht të ditë për ta prezantuar dhe në parlament për të përballur me këtë nevojë. Qeveria ndërkohë nga ana tjetër edhe nëpërmjet linkut dhe nëpërmjet thirrjes ka ndërkohë dhurime të ndryshme si në aspektin monetar, por ashtu dhe për shembull të themi në aspektin konkret, un kam në këtë ditë takime të vazhdueshme një grup turk, të cilët kanë ardhur specifikisht për të identifikuar zonën ku mund të ndërhyhet me 500 apartamente të premtuara. Pra, është një miksim, le të themi, edhe i ndihmave që dhe ofrohen, i buxhetit të shtetit edhe i fundacioneve të ndryshme, ju e keni parë në komitetin
Kryetarin Kombëtar të Rindërtimit, është krijuar një tryezë e gjerë dhe kjo do jetë tryeza që do të marrë dhe vendime të aspektit financiar. Okej, meqë e përmendët Turqinë, ndjekim një material që është i shkurtër për vendet të cilat kanë premtuar para ose ndërtime siç është rasti i Turqisë. Ndjekim këtë material. Tragjedia 26 nëntorit vazhdon të nxjerrë në pa frymën e jashtëzakonshme të solidaritetit nga shumë shtete, individ dhe organizata. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë dhe njëkohësisht kryetari i Këshillit Mbikëqyrës së saj Gent Seiko tha një ditë më parë në Top Talk se Fondi Monetar ka vendosur një kontribut deri në 87 milion euro në dispozicion për Shqipërinë. Kemi një facilitet të Fondit Ndërkombëtar, Fondi Monetar Ndërkombëtar, i cili është në dispozicion Shqipërisë që shkon deri në 87 milion euro për të përdorur në këtë situatë. Turqia nga ana tjetër hodhi hapin e parë drejt konkretizimit të zotimit për të ndërtuar 500 banesa në Shqipëri. Ambasada e saj në Tiranë bëri një ditë më parë me dije se me udhëzim të presidentit Recep Tayyip Erdogan, të shtëpi të ngrihen dhe mundësisht sa më shpejt. Ajo që mbetet në diskutim për momentin është përcaktimi i tokës së përshtatshme për ndërtimin e tyre. Kina nga ana tjetër përmes kompanive kineze ka ndëruar 2 milion euro për të prekurit nga tërmeti, ndërsa në krah të vendeve që kanë dhënë kontribut janë rreshtuar edhe Azerbajxhani, Bullgaria, Kosova e të tjerë. Bashkimi Evropian dhe Kombet e Bashkuara po koordinojnë përpjekjet ndërkombëtare në dim të Shqipërisë, ku një ekip i bllokut evropian është duke udhëhequr dhe vlerësimin dhe shpërndarjen e ndihmës. Por si do të menaxhohen këto para? Si do të vihet në funksion për të rindërtuar Shqipërinë e pas tërmetit të 26 nëntorit? Si ish ministri i financash, kur dëgjon për para që vinë, duket më e lehtë situata, apo jo? Jo, në këtë rast, unë do të jem i njohës popullit vendit tim, sepse dhe krizën e parë ata e përballuan. Ajo që duhet të them me përgjegjësi profesionale është që kostua financiare, sa do që të jetë, nuk do të jetë nivele që do të trondisë ekonominë shqiptare dhe do të fusë atë një cikl krize të gjatë bugjetore. Problemi që ndronë që ajo që pyesti ju ka të bëj me strukturën e shpenzimeve. Kostua parë është kostua humanitare dhe ajo do mbështetet kryesisht nga donacionet e individit dhe fondacioneve. Pasaj do të vinë kostot indirekte. Ky tërmet edhe kolegu ime di shumë mirë, pati një specifik që nuk dëmtoj infrastrukturë në mënyrë të konsiderueshme infrastrukturën publike, sepse në qofë se dëme do ishin proporcionale në infrastrukturën publike me atët e privatët, kostot dhe ishe shumë me madhe. Zakonisht ato shkatrojnë diga, shkatrojnë ura, shkatrojnë infrastrukturë publike. Është në nivellet të menaxhueshme dhe ishe vogël në raport me dëmi që ka. Atëre kostua me madhe do në ambetet kostua e shkatrimit të dëmeve që mund të përballohet me një kosto të ulët nga vetë strukturat e shtetit shqiptar që janë të specializuar dhe një aktivizim më të mirë të ushtrisë dhe pasaj duhet kostua rindërtimit. Në qoftë se kostua lëviz 500 milion deri në 1 miliard, unë nuk besoj që do të shkojë aq shumë. Prapë pjesa që do të na mbetet ne në buxhet, pavarësisht nga ndihma dhe do të jemi shumë i njohës për çdo shtet dhe për çdo institucion, edhe Bashkimi Evropian unë duhet ta sqaroj. I ka instrumentat, ka një fond veçantë solidariteti që përgjigje dhe ndihmon vendet. Por është shumë transparent dhe tregon që nga 2002 deri tani sa përqind të asaj që ka kërkuar qeverit ka financuar? Vetëm 10%, asnjë rast më shumë. Pra 10% të dëmit. Mos të ngatrojmë me këta që kanë ardhur për vlerësuar dëmin. Këta vinë më njëherë, veprojnë më njëherë, financojnë më njëherë. Kur vin punat e kostua e rindërtimit, pikërisht. Aty deri në 10% japin. 10% të faturës. Dhe aty edhe ajo ka burokracinë e saj se ju pyetë për kohën. Nga komisioni që qeveria Bashkimit Evropian do shkojnë në parlament dhe për shumën do kanë rënë dakord Këshilli Evropian, president dhe kryeministë e vendeve, që këtij vendi do t'i afrojmë këtë shifër. Kështu që pjesa që do na mbetet do instrumenta për ta ndarë nga një kosto imediate në kosto afatgjatë. Ju pyetët për eksperjenca, ka vende që në moment që ndodh tragjedi duhen lekët. Dhe lëshoj një obligacion, ju ha marrë shtetërore. Thotë, unë dua nga ju qytetarët e vendit tim, me një obligacion, do jap interesa kaq përqind në vit, do më jepni lekët dhe unë do i shlyej për 7 vjet. Këto janë rastet ku mobilizohen burimet. Ka raste në Itali që e di ministra shumë mirë, që qeveria thotë, keni riparime, se kjo punë riparime do bëhet shumë e bezdishme. Sa? Do bëhet, sepse nuk bëhet duke thënë kompanive, ikni ju atje, korrigjoni atë që ka bërë gabim. Vlerësimi parë është teknik, del preventivi, kompanisë i jepet fatura. Unë nuk, edhe ka përbërën social, nuk mund vej kompanija që ka bërë dëmi, si të vej a që ka bërë krimin të vëndi, krimin dhe të këtë për plasë. Jo, shteti shtetë, ka ndodhë dëmi vlerëson. Dhe në Itali për shumë amortizohet nga taksa që i paguan qytetari. Da i thotë, unë për 3 vjetë të lejoj ty
të ulësh taksat e tua dhe të përballosh shpenzimet që ke bërë për ta kthyer në normalitet. Ka shumë përvoja. Për shembull, Turqia veproi më një herë në 1990, krijoi agjenci publike për sigurimin e pronave. Dhe tha, meqense private në rast tërmeti mund falementojnë, unë duhet të siguroj. Dhe ose risigurimin, por një pjesë të kosto mund t'i mbulojnë kompanitë e sigurimeve, dhe kjo është një rast që të mësojmë. Se skemat e sigurimit, skemat e fatkesive natyrore kanë dy element, kanë solidaritet, që duhet të ndihmosh atë që dëmtohet, kanë dhe ndarje risku, dhe risku fillon nga kompanitë e sigurimeve, të risigurimi, po mund t'jeti shtrejnë në risigurimi, një pjesë kosto se merë qeveria. Pra, ka politika fiskale, ka studime dhe në 2018-ën, nga OECD, nga FMN-ja. Nuk jemi në boshllëk për të krahasuar. Puna është si të përshtatim më të mirën për realitetin tonë. Është e rëndësishme për opinionin publik. Nëse flitet për 20-30.000 banorë të afektuar nga kjo situatë, pra ai duke folur për rreth 7 milion metra katror, 7-8 milion metra katror sipërfaqe ndërtimin. Pra një kosto që ty do të cilët bashkë me, edhe shumë rëndësishme që nuk ke pas dëmet e infrastrukturës kryesore, sepse ajo do të arrisë të noshta eksponencialisht edhe koston. Pra fatura mund të shkojnë 200-300 milion, po 200-300 milion për shtetin shqiptar, se nuk besoj asë se shkojnë qysë miliardi, nuk është një faturë që shtetit thonë duha që... Që të dorëzohet. Nuk e dorëzohet. Nuk dorëzohet panik ose krizë. Dhe është rëndësishme edhe për opinionin publik. Është ngjarje e është me të vërtetë një ngjarje e rëndë, por nuk është diçka që një shtet si Shqipëria nuk e përballon dot rikuperimin e kësaj krize. Pastaj, mënyra se si ti e financon sot, strukturën e financimit, burimet, aty ka modele sa të duhet se si. Pra fatura në vetvete parimisht nga shteti është e përballueshme. Nuk është e përballueshme. Menaxhimi është ai që duhet parë me kujdes. Shikoj, është e përballueshme në kushte sakrifice, se nuk është kaq luks. Ne kemi qenë në buxhet të shtrënguar për 2020-ën, sa quhet buxheti i rivendosjes së rregullit në financa publike, por nuk është në atë shifër që të ushqej panik ose pasiguri për të ardhmen e menaxhimit të ekonomisë dhe të financa publike. Pra, nëse neve kemi 100 lekë në xhep, atë ne si kam, gjithë tërmeti, në rast se kushton 500 milion euro, është e barazdeshme 5% ose 5 lekë të shpenzimeve tona. Që ndarë në 2 vite ose në 3 vite, është 2-3 lekë çdo vit. Kjo është pesha që ka tërmeti në financat publike të Shqipërisë. Kjo nuk është pak, por nuk është as shumë. Po, mënyra, problemi kryesor në këtë pikë nuk është se sa kushton tërmeti, është se sa do tjetë kosteja e keq menaxhimit në tërmeti. Shqipëria ka një historik keq menaxhimi me tendera që janë dukshëm të manipuluar, ose dyshuar për manipulime. Ka një historik që tenderat e manipuluar nuk hetohen dhe vërtetat nuk zbardhet. Për shembull, u zbulua skandali DH Albania dhjetorin e kaluar, një vit më mrapa jemi pa asnjë person përgjegjës, jemi pa asnjë person të dyshuar, pa asnjë person të quar në gjykat, dhe kemi një kompani fantazëm që pa pritë masu shpaq nga asgjë kundi, fitoi dy tendera me vlerë 30 milion euro, ose barazbleshme me 10% gjithë kosë keq menaxhimi thua mund të vazhdoj. Ky lloj keq menaxhimi e bën që kjo kosto 500 milion të shkojë edhe 2 miliard edhe nevet mos edhe prapë ato njerëzit të jenë pas shtëpi. Që kjo është shumë e rëndësishme të theksohet që nëse neve duam të ndihmojmë, pastaj nuk është tërmet natyror. Njerëzit atje duhet kemi parasysh që të shohim se çfarë po bën qeveria me taksat tona. Keq po vjen. Komiteti Kombëtar i Ndërtimit është një përgjigje emergjente, një situatë emergjente. Mund të ketë shumë diskutime dhe polemika nëse është formula e dur apo jo, por është një përgjigje duke shprehur totalisht dëshirën, nevojën edhe të gjithë gatishmërinë për transparencë. Kështu që në këtë lloj mundimi mos harojmë edhe diçka tjetër, po flasim sot pas vetëm një jave po flasim direkt për skenar, po flasim për një përgjigje, duam shifra konkrete, duam afate, sikur frymëzimi na erdhi nga qeveria. Vërtet. Në momentin që qeveria fillon flet për ndërtimin, po flasim vetëm pas po flasim për ndërtimin dhe po bëj pyetje për ndërtimin. Një javë në bisedat me ekspertët e huaj, të cilët na kanë asistuar për edhe për planifikimin post-tërmetit, minimalisht do të duheshin 40 ditë vetëm për krijimin e një skenari
për të plotësuar, por le të themi për një linjë guid fillestare. Këto janë vendet, e zhvilluara. Në rastin mund të them diçka në respekt të asaj që thot ministra, por duhet jemi kjo fatkeqësi ka zënë ata që janë viktimat, por na ka zënë gjithëve bashkë. E vetëm mënyrë për ta përballuar shumë mirë është jemi strikt me ligjin. Dhe kuadër ligjor kemi. Nuk kishte nevojë për një strukturë të re, Këshilli Kombëtar i rindërtimit. Çfarë është? Unë kërkova bazë ligjore, nuk ka bazë ligjore fare. Mos i ftojmë njerëzit atje dhe pastaj ti keq përdorim. E para, e dyta, ligji thot shumë mirë, kur ndodh një fatkeqësi në varësi ka për masat e merr përsipër drejtimin kryeministri, zvendës kryeministri ose ministri i ligjit ku është dëmi më i madh, që në këtë rast është ministri i infrastrukturës. Tani del ministri i bujqësisë, menaxhon fatkeqësinë e vendit tim dhe del thot që nuk ka formular për vlerësimin e dëmeve, që është formular që po ta hapaj metodologjit, është e faqja e punit, është gati. Prandaj ne nuk na lejohet. Dhe ne këtë ta them me dashamirësi, i vin apo si vin mirë dikujt në qeveri, në nivel vendor apo qendror, që rëndësish, ky është atë ujon, ky është vendi jon, ne duhet vrasim frikën. Por frika vritet dhe nga kredibiliteti se si menaxhohet kriza. Në panik nuk mund të ngrihet struktura. Unë nuk jam dakord. Ligji i parashikon mirë. E keni votuar në 2019. Po mirë, pra, se Erebara ngriti problemin e transparencës dhe të korruptimit. Të procesit i cili pastaj mund bëhet një faturë më e madhe. E vetëm ja gjë. Tani duke e zgjeruar rrethin e personave që e ndjekin këtë proces, bëhet mirë apo bëhet keq? Personat ligjor, institucionet ligjore, ata duhet të realizojnë transparencë maksimale. Kjo është diçka që nuk e ka me ligj. Absolutisht, po ata janë aty edhe për të parë, për këtë pjesë të transparencës. Duhet shikojnë taksa paguesi shqiptar, nuk mund të shikojnë anëtar të Këshillit Kombëtar të rindërtimit. Patjetër që do të shikojnë ata se kjo nuk është një vendimarrje që do ngeli në një në këtë komitet. Këto janë vendimarrje që do të arrijë pa bazë ligjore, ministre, të lutem. Por është një komitet që krijohet, janë të gjithë personat angazhuar, sikur mjafton të flasim edhe për fondacionet që afrohen në këtë komitet, krijon një transparencë. Ju afroni fondacione, po ju s'keni një nga strukturat kryesore ndërkombëtare, kryqin e kuq shqiptar, ju s'keni Oxfamin, ju s'keni organizata ndërkombëtare që kanë kredibilitet ndërkombëtar dhe ndihmojnë menaxhimin e krizës humanitare në mënyrë më të mirë. S'ka nevojë të mësojmë ne, kryqi kuq trajnon, certifikon, është si të thuash në krah të qeverisë në çdo fatkeqësi natyrore. Tani ne nuk mund të bëjmë inovacione shqiptare. Do e kemi të gjithë kohën dhe mundsinë, do kemi të gjithë kohën dhe mundsinë që ta analizojmë procesin. Me muaj, me vite ndoshta, për problemet që mund të ketë, për mënyrën se mund të bëjmë më mirë. Jo, do të ndihmojmë tani qeveria të bëjë gjërat më mirë, ne nuk do të presim historinë. Padyshim dhe kjo që thotë. Patjetër, edhe është dashamirësi kur i thuaj bëjmë më mirë, nuk është. Do kemi edhe mundësinë që dhe rrugës të shohim edhe të ngrejmë dyshimet e gjitha me radhë. Por unë mendoj që nuk është sot momenti që fillojmë të mendojmë që po sikur të ketë korrupsion kur të bëhet kjo gjë apo sikur të ketë. Padyshim që janë këto rreziqe që duhet të jenë gjithë sytë e mundshëm, duhet ta bëjmë procesin sa më transparent, krijojmë sisteme që të ketë sa më shumë siguri brenda skemës. Por nga ana tjetër sot është një moment kyç për t'i dhënë vendit shpresë, për t'i dhënë qytetarëve shqiptar së pari ata që janë prekur në mënyrë të drejtpërdrejtë nga tërmeti, por dhe njerëzve të tjerë që nuk janë prekur nga tërmeti, por jetojnë këtë vend, për t'i dhënë një ndjesi që kur vjen një ditë e keqe, vendi bëhet bashkë dhe i gjindet njëri tjetrit. Dhe unë mendoj që në qoftë se ka pasur një moment i gjithë mirë nga gjithë kjo dramë e madhe, është që e para fqinjët janë gjindë, Kosova janë gjindë, njerëzit janë gjindë masivisht njëri tjetrit. Sot që flasim ne në Tiranë neve, ne kemi 21 grupe inxhinierësh që janë duke bërë vlerësimin e dëmit, të cilët janë të gjithë djem, vajza, burra, vullnetar, që punojnë nga ora 8 e mëngjesit deri në 21 pas lloj interesi. Janë të gjithë inxhinierë punëtar që janë duke punuar prej 6 ditësh nga mëngjesi ndarë dhe unë dua të gjej mundësi. Solidariteti mund të vazhdojë një javë, mund të vazhdojë 2 javë, mund të vazhdojë 1 muaj. Dhe pastaj njerëzit, por ama vendet do të kthehen në hallet dhe në përditshmërinë e tyre. Por krimi, ata që i kanë hallin mbi kokë janë ata të cilët do e kenë fakti që në vazhdim të historisë ata në kohë që nga shtatori, që arkohet tani që produkti shkojë me shqiptarëve që do bëhemi bashk. Njerëzit janë dëmtuar, do kenë një shtëpi. Njerëzit të cilët sot janë rrugë, do kenë mundësi që shumë shpejt brenda javës të kenë mundësi që të kenë një shtëpi të mirëfill ku qëndrojnë, mos rinë në çadra apo qendra sociale. Gjithashtu ka një grup të madh që po punon për të gjetur një zgjidhje se si do kenë një shtëpi të re, të mirë, funksionale. Unë besoj që është një mesazh i rëndësishëm, të cilin është gjyna, është mëkat ta vrasim sot me
po sikur kjo të jetë për këtë, po sikur kjo të ndodhi kjo. Këto patjetër që duhet i bëjmë, duhet i vëmë re, duhet ngrejmë lupën, t'i ruajmë, t'i shohim. Por është e rëndësishme sot që ta fillojmë ta vëmë punën në ulli, në rrugë në bar, dhe pastaj të sigurohemi rrugës që kur në ngadel nga ullia për një ose një arsye tjetër, ta rrahim, ta kthejmë prapë në kursi. Okej, Kuçi, edhe do jap me një fjalën me shumë dashamirësi. Më duket se mesazhet tona nuk janë asnjëri negativ në sensin e frikës, panikut, më thet tash. Shpresën njerëzve ja jep perceptimi që shteti është në kontroll të situatës. Edhe thash edhe më përpara, shteti nuk drejtohet me të bërtitura. I bërtet ndërtuesve, i bërtet gazetarit, i bërtet tjetër e tjetrit pa dashme bë batuta. Nuk po themi që, s'mohon, tu të shishtë, nuk e kam në sensin e një kritikët të smurë, por shtetin në qofë se vendosët në kontrol të gjës, është me ide të qarta, është me modele të qarta se si do të operoj, kjo i jep shpresë njerëzve. Solidariteti është solidaritet. Po pastaj opinioni publik patjetër që do kenë ndryshimet e veta, se në eksperiencë kush e di se çka mirë me të kaluar, nuk është se i pasur. Zotria ka drejt në fund fundit, domthonë, por dyshimet nuk i largon në këtë formë. Dyshimet i largon nëse ti si thua procesin edhe mbi baza ligjore, mbi baza të rregullit, atëherë u ke dhënë edhe sigurinë njerëzve që gjërat do të bëhen. Besoj që edhe mesazhi jonë nuk është mesazh negativ apo një kritike të smur, më duket se pak më përpara sa po tham që edhe kostot ky shtet me të cilat do përballet nuk i ka të pa përballueshme, nuk e çon shtetin faliment ajo gjë. Por po vinin dyshim nëse shteti është serioz apo jo në këtë moment. Jo, këtë ka bën dyshim shteti jon. Okej, kjo është erë para. Ka problemi që shteti është vërtet jo serioz përderisa merret me organizata që faleminderit që po kontribuojnë, por kosta e tyre përgjithshme, kontributi i tyre i përgjithshëm mund të jetë barazbleshme me 1 lek në çdo 100 lek që do detyrohet paguaj taksapagusi. Të kontributi më i madh në këtë çështje është taksapagusi. Dhe taksapagusi është ai që qeveria s'e ka përmendur kurrë deri më sot. Si duhet ta përmend? Duhet kemi parasysh që biznesmeni më i madh shqiptar ka dhënë ka deklaruar që ka dhënë me një anë 1.5 milion euro ai dhe familja e tij. Taksapagusi shqiptar është ai që çdo orë pune, në çdo ditë pune dhe gjatë gjithë vitit kontribon në buxhetin e shtetit 2 milion euro në çdo orë pune. Qartë pra, po, kjo që keni çik më shumë respekt për taksapagusin shqiptar dhe e dyta kjo pjesa e shtetit shqiptar që shkon me lyp, si ta tregoj qeveria respektin ndaj taksapagusit. Kjo pjesa që qeveria shkon me lyp gjithandej si një vend që është i mirë, Shqipëria është vend i varfër, po nuk është vend që ka nevojë për të lyp çdo lloj gjëje. Lexova një kërkesë urgjente për NATO-n, kërkohen 20 guzhina fushore ushtrie. Në Shqipëria nuk i pas ka 20 guzhina fushore ushtrie me i nda një pjatë sup njerëzve të pastre. Edhe duhet ja bëj kërkesë urgjente NATO-s. Kush e bëri këtë kërkesë? Qeveria e Shqipërisë. Tash kjo është tregon seriozitetin e shtetit dhe një shtet që nuk është në gjendje me i ofru një pjatë sup njerëzve në nevojë, do të thënë nuk jep shumë shpresë, do të thënë për seriozitet. Okej, okay, mazni. Unë kam shumë respekt për pjesën që pa dyshimi duhet kemi një respekt shumë të madhë për taksapagusin shqiptar. Dhe që në thelb, kur bëti ju shpar pyetjen si do pagohet kjo, kemi një pjesë që do vi nga ndima, do jetë 10%, 20% e totalit. Pjesën tjetër, pavarësisht cilit mekanizëm financiar, kredi, kjo, ajo, financim, fiskal, pavarësisht cili mekanizm financiar, do të mbajmë ne qytetarët e Shqipërisë, gjithë bashkë. Pra, kjo është në fakt e thënë thjesht situata. Dhe pa dyshim që me respekt shumë të madhë për taksapagusit shqiptar, taksapagusit kanë votu një qeveri dhe ja kanë besu asaj
menaxhimin e krizës. Kështu që ajo është mjaftuar, këtë pjesën, që do vënë botën. Aktor të ndryshëm pastaj flasin në emër taksapaguesit, duke taksapaguesi ka fol vet. Taksapaguesi ka fol, ka zgjedhë qeveri dhe e ka zgjidhur këtë gjë. Kështu që nuk besoj që ka aktor të tjerë cilët mund të flasin në emër taksapaguesit, kur ka fol vet taksapaguesit dhe ka treguar respektin dhe vlerën e vet. Jo, të gjithë taksapaguesit kanë votuar për qeverinë. Jo, jo. Sa kanë votuar, sa kanë votuar për qeverinë. Me sistemin që kemi ne, kështu zgjidhet. Nga taksa paguesit, kështu zgjidhet, kështu ndahet. Jo vetëm këtu, në gjithë botën demokratike, kështu ndahet. Taksa paguesit votojnë, kanë parlamentin, kanë qeverinë, kanë një qeveri legjitime dhe në emër të taksa paguesëve flet qeveria. Qeveria nuk flet në emër të vet, personal. E para në demokraci me pjesëmarrje dhe një individ i vetëm, një aksioneri vetëm, ka të drejtë të kërkojë llogaritë dhe të flasë taksa. Folëm për llogarinëve. Lutem mos folë pri. E para, e dyta. Menaxhimi i krizës është kredibilitet, e kredibiliteti nuk krijohet ditën që ndodh kriza, po ndodhet në vijushmëri. Dhe po do të ta dini shumëllin tuaj, kujtohuni për njerëzit i trajtoni në mënyrë njerëzore çdo ditë qeveristi. Se i përzidit fshatarët atje që shisin për bukën e gojës. I thonë që shpellar atyre të Astiri dhe i dorë dhe mes të dimrit. 400 fëmija atje. Nuk priste projekti do të behar. I quajtet profesorët, i quajtet njësit bët pa ditur. I quajtet artistët gjithë pa kulturuar. Keni qeveris me arogancë. Dhe që të kryosh kredibilitet, do t'jeni lartë procesit. Sa më lartë procesit dhe procesit jetë ligjor. Ju përbëdhet një shumë. Ska nevoj fshili komtari ndërtimi për transparent. Sot një nga projektet e financuar nga donatorët, i drejtuar me shkrim Ministres Financës së Republikës së Shqipërisë dhe i thotë, në bazë të ligjit për informim, ju lutem, bëni publike listën e mërore të gjithë donatorëve, individ dhe shoqata, që kanë dhënë dhe kanë ardhur në llogaritë tuaj. Dhe unë dua ta di, i ka pasuruar qeveria Lektemia, pasaj do pyes për atë. Dhe ky është detyrimi i madh dhe qeveria duhet ta bëj vetë, nuk ka nevojë t'ia kërkojë një institucion. Sot për fat mirë teknologjia, ai secili nga ata po ta ketë këtë akses me celularin e tij, edhe ai që ka dhënë 10 lekë, edhe ai plaku që çau atje në Kosovë shkëti kaq kam 10 euro kam po ja për shqiptarët, dhe transparenca gjë e madhe. Transparenca mbles fonde, po pasaj do vi transparenca preventive, do vi transparenca e supervizionit. Kjo që ka ndodhur, është ajo që thotë inxhinieria që gjithë shqiptarët duhet ja di për minjohet, që 77 vjeqe dhe dele sjaron shqiptarët. Zoja Bozo. Nuk në ka vrarë tërmeti, në ka vrarë cilësia ndërtime, dhe cilësia ndërtime ka projekt, ka ndërtus, ka supervizor, deri janë, dhe çdo ndërtesë ka pasaport dhe saj, kush i ka firmosur gjitha këto dokumenta? Kemi hyrë në atë pjesë që do të flasim në pjesën e tretë të emisionit dhe do të aktivizoj edhe më tepër inxhinierin që e kemi në studio. Publicitet, rikthehemi pas pak. Ajo që nuk mund varroset kur është përgjegjësia e gjithë kujt që ka lidhje me këtë çedim që kanë patur disa godina, kryesisht pallate dhe godina tjera. Dhe gjitha pallatet dhe ku ka patur humbje jetës njerëzore janë skena krimi. Konsiderohen nga policia si skena krimi dhe si tilla janë trajtuar, aty janë grumbulluar provat materiale, janë administruar në bashkëpunim me prokurorinë, pra gjithçka është bërë me një skrupulozitet të paqërtueshëm dhe sot për çdo godinë e cila është rrëzuar përfundimisht, provat janë të administruara sipas procesit përkatës procedural ligjor. Kemi dy kategori përgjegjës, ashtu kemi kompanitë e ndërtimit ose ndërtuesit të cilët kanë ndërtuar pallate me cilësi jo të përshtatshme. Kemi ata që kanë ndërhyrë në pallatet dhe i kanë kthyer ata në rrezik për qytetarët. Dhe kemi dhe administratorët, kemi dhe pjesë të administratës të cilët ka qenë rojet publike që këto gjërat mos ndodhin. Pra janë të tre grupet të cilat do të hetohen me rigorozitet maksimal. Aktualisht jemi të përqendruar tek banesat kolektive dhe pastaj do të shkojmë në fazën tjetër tek banesat individuale. Kemi ardhur në pjesën e tretë të emisionit. Tre përgjegjës po i quajmë, ndërtuesit, ata që kanë bërë ndërhyrje dhe natyrisht edhe administratorët, ata që kanë pas përgjegjësinë publike për të parë cilësinë e punimeve dhe për të certifikuar punimin. Tërmeti është shkaku, por jo gjithmonë është ai fajtori, domethënë pak nëse pa zotit Lesha. Pastaj janë këta të tjerë. Ta dëgjoj inxhinieria, nuk na vrau Tërmetin, na vrau pa përgjegjshmëria. Kështu që mos e ngatroni Tërmetin. Tërmeti do ketë do jetojmë me Tërmete. Mos gjeni atë faktorin që ndodhi, Tërmeti që ndodhi me atë magnitud që ishte 6.4, ishte në kuadrin e një tërmeti të projektimit. Pra aq sa janë projektuar godinat e banimit. Dhe të kuptohemi, në rast se ndodh një tërmet
në këtë nivel, natyrisht që godinat do të dëmtohen. I tillësh ndaç kushtin shqiptar. Pra ishte në limitet e asaj çfarë janë projektuar ndërtimet. Ato i tillësh kushtin shqiptar, i tillësh dhe Eurokodi, i cili pranon që ndërtesat kryesore kanë ruajtjen e jetës së njerëzve. Dhe pjesa tjetër, godinat dëmtohen edhe në strukturë dhe në elementët jo strukturorë. Pastaj është tjetër çdo bëhet me këto godina mbasi ruajtë njëzë. Ne patëm objekte. Dhe në këtë kuptim po thua që ndërtuesit në përgjithsi kanë bërë mirë punën e tyre. Po të marrim sasinë e objekteve që janë dëmtuar, me sasinë e objekteve që janë në këmbë, pa dëmtime të strukturës, atëherë raporti është shumë i vogël. Këtu tani kanë në ndërtimet që u shëmë kanë pas disa probleme. Nuk fillon, problemi fillon dhe te projektuesi dhe mbaron tek kolaudatori. Pra, është një seri personash, një zgjidhje personash të cilët kanë përgjegjësinë e tyre dhe ajo përgjegjësi do të dali në bazë të ekspertizave dhe nuk mund thot njëri që e ka ndërtuesi, e ka projektuesi apo e ka supervizori. Ka pasur objekte të cilët kanë ndërhyrë dora e njeriu. Ky pallat, ja ku jemi konkretisht, ky pallat, me kaj sa shikojmë me sytë lirë, unë kuptoj që... Ne shikojmë që ka dëme në strukturën një mbajtëse. Që pra do me thënë, nuk ka probleme të ndërtimit. Nuk ka probleme në strukturë, me sa shikojmë, nuk mund të them dot. Qartë prapë, nuk ka probleme në strukturë, por ka probleme në muraturën. Dhe këtu, po mund themi që ka cilësi dobët të realizimit të muraturës. Ama, pra ka një përgjegjës, përveç tërmetit, pa tjetër, në këtë rast. Por, më sarojmë ose 2 ose 3, se varet sa dalin. Tani, në këtë aspekt, kanë pas objekte të cilët kanë ndërhyrë dora e njeriut. Kanë qenë objekte që kanë ndërhyrë në katet për dhe, duke hequr mure strukturor ose duke hequr kolona dhe natyrisht në këtë ngjarje, në këtë energji që është liruar ato nuk mund të rezistonin dhe kaluan në kolaps. Ka pas objekte të cilët vinë nga mënyra se si ka ndërtuar dhe ku ka ndërtuar. Dhe ka ndërtuar në zona në cilën deri para vitit 90 nuk ndërtoi të kostove të larta, për arsye të kostove të larta të themi, nuk lejoi ndërtimin. Sepse ndërtime mund t'i bësh kudo, do të llogarisësh koston. Dhe janë kryesisht ndërtimet informale të cilët janë ndërtuar në zona shumë të rrezikshme dhe me dhe pa projekte. Dhe siç kemi rastin e Kënetës, siç kemi rastin e Kënetës, në cilët siç kemi rastin e plazhit. Kemi raste të tjera pastaj kur njerëzit kanë dalë mbi atë që ju është aprovuar, siç ishte rasti i hotelit. Jo, të mbetemi, shiko, pa hyrë. Jo, shiko, në plazh nuk ka, plazhi është tjetër. Në plazh nuk ka ndodhur ndonjë fenomen i theksuar lëngëzimi. Se plazhi këtë problem ka, lëngëzimin. Dhe ne mund të ndërtojmë dhe në plazh, boll që ne të shkojmë në bazamentin... Pikërisht pra, të shkojmë në bazamentin rrejësor. Po shkove në rrejësor, ti mund ndërtojmë dhe 20 kate dhe edha një shëmbull, a i objekt 20 kate. Me 20 kate pale, nuk pësoj asë një dëm nga tërmeti. Arsyeja ishte që ishe më shtetur 3 kate në tokë. O valë janë gjitha ashtu atje? Tani, unë nuk mund të them do të të të. Dhe kjo është pjesë e përgjegjësisë që ka pasur, që kanë, të lutem, ta mbaroj. Jo, patjetër, patjetër. Tani, kishim objekte që janë ndërtuar në zonën e plazhit, janë objekte të cilët mund të kenë dhe te kalim të lejes së ndërtimit. Siç ishte rasti i hotelit, i cili kishte marrë një leje për 4 kate dhe pastaj kishte vënë dhe 4 kate të tjera shtesë me konstruksion metalik. Në këtë rast nuk ka çati bëj. Është faja aty që ka bër. Po, patjetër. Patjetër aty që bër. Pra. Kurse për sa i përket ndërtimeve të larta, kryesisht janë ato që kanë qarje në mure, nuk është faj i fare i ndërtuesve, sepse parashikohen dhe në kodë që ato do të ndodhin. Këtu po, nuk mund të them. Kjo është faj i ndërtuesit. Po, cilësi e dobët e ndërtimit. Ndërsa në ato vënde në cilë kemi vetëm qarje, ose krisje, nuk mund të themi që është e ndërtuesit. Problemi tjetër që ka ndodhur këtu të ne është që këtu shumë gjëra janë bërë, edhe nga pushteti janë bërë për ciptas. Pra, është shmangur roli i supervizorit, tamam, privati, duke qenë privat, ka pajtuar supervizorit dhe të pandërgjeshëm të cilët në kuadrë të një pagese kanë paguar. Dhe këtu duhet ishte roli i shtetit, i cili duhet i kontrolloj, pra duhet të kryosh i zyra, që të fillon dhe që të kontrolli projekteve, edhe dhe në përfundimin e saj. Një që vjen donë, natyrisht që në mardhënjën e tregut, kur unë vi blejt diçka, kam një mardhënje besimi me atë i cili ma shetë këtë gjë. Por në këtë rast, mardhënje besimit bën fjalë për e para e punës, për një gjë që për pjesën më të madhe të njerëzve është investimi i jetës, si që është shtëpia, e dyta është koka. Pra, unë besoj të konstruktorit, të këndërtusit, të ka i cili
pronari i këtyre pallateve, besoj kokën time, apo jo, dhe të familjes time dhe të fëmijëve të mi. Çfarë mund t'i detyroj ata njerëz, sa është kostoja asaj që ata vjedhin, kur nuk i bëjnë tamam këto? Nuk është vjedhje, nuk është mund të them. Cila është ajo që i shtyn këta ta shkelin besimin tim dhe ta bëjnë në këtë formë si që bëjnë një palat? Shiko, këto objekte këtu, po ta marim këto objekte këtu, kjo objekte këtu ka një dëmtim të kolonës, i cili vjen si rezultat i kushte mund t'jetë ndërtuar për para kushteve ose pas batuar kushte teknike, sepse kuptohet një gjë. Në Shqipëri ka objekte të ndërtuar me kushte teknike të deri te 90-s dhe pasaj ka objekte të cilët nuk sonë dëmtime që janë me kushin teknik të Eurokodit. Pra, Eurokodit. Të cilët... Por që nuk është i detyrueshëm akoma nga ligji shqiptar, por është në ndërgjegjen e... është në ndërgjegjen e konstruktorëve ta bëjnë apo jo? Me të ndërtuese për ta bërë. Ka pas raste që ndërtuesit kanë kërkuar t'i kthehen kodit shqiptar, i cili jo se afron një mas më të vogël sigurie krahasuar me Eurokodin. Tani aty mund të ketë dhe ndërtues të cilët kanë pasur 5 lekë dhe kanë bërë një firmë qoftë dhe për një objekt. Kur flitet për ndërtues serioz, nuk i kemi fare ato probleme. Tu flitet për ata që u bën ndërtues dhe morën një licencë dhe ju dha një leje, ndoshta në kundërshtim me licencën që kanë. Sepse licencën ata mund ta kenë në kategorinë A, kurse për objektet të larta ka një kategori tjetër. Dhe duhet ndarë koncepti i ndërtuesit, firmës ndërtuese me investitorin. Investitori është një diçka tjetër. Firma ndërtuese është... Do të ishte diçka tjetër, do të ishin kompani të cilët e kishin atë licencë për të ndërtuar ato objekte. Në shumë raste më rezultojnë që nuk përputhet licenca që ka kompania me kategorinë e objektit që duhet të ndërtoj. Dhe natyrisht, edhe për qëllime përfitimi, ka plot, që mund të kenë në shumë, kanë ulur kostat e projektit dhe kanë bërë projekte ose kanë bërë zbatime dhe cilësira me të vërtet skandaloze. Por nuk është masa me e madhe kjo. Nuk është masa me e madhe kjo. Kuqi, do të ajap me njerë, Mazdik. Së pari, me duhet të korrigjoj në diçka për të ndihmu dhe diskutimin. Ajo që e ruan situatë nuk është marrëdhënia e besimit midis blerësit dhe ndërtuesit. Shteti ka përgjegjësinë, është garanti, kur jep lejet, kur jep licencat, kur jep diplomat, është garanti në këtë lloj marrëdhënie, nuk është marrëdhënie e besimit midis blerësit dhe shitësit. Patjetër që shteti duhet kenë sy dhe veshët në çdo lloj procesit, po sidomos në sektor ku vjen në diskutim shëndeti publik dhe siguria e jetës, shteti ka mekanizma shtesë, jo me kot ndërton urdhër arkitektësh, jo me kot ndërton urdhër për mjekët, sepse janë sektor ku ndikohet ose shëndeti ose jeta. E thënë kjo, në një vlerësim panoramik të gjës... Jo, pa tjetër, vetëm një sekundë. Kur unë flasë për... Unë nuk vete të kë Arbi Mazniku me kontratën time me juve, më falë që i për marë si shëmbull, dhe ti them, ma shikoj qikë si e ka bërë palatin kjo, e ka të mirë apo nuk e ka të mirë. Sepse unë shikoj këtu që Arbi Mazniku ka vënd një vull, ti ke vënd një vull, tjetëri ka vënd një vull, dhe unë them, kjo është brënda gjitha kushteve të mija, dhe u futem të kjo shpi, sepse ma kam vullosur gjithë që kjo shpi është për të blerë. Eksakt. Problemi është se si e ka vënë vullën njëri dhe si e ka vënë vullën tjetëri, aty fillon dhe të qedonë historia. Sepse sistemi pra në tash që në fillim të misionit, në një analist tëftof duhet parë, jo thjesht projekti, unë personalisht jam shumë konfident me mënyrën si si projektohet në Shqipëri, se dhe nuk kursen e gjatë madhe në qose kursen në diçka të, është budaliku që mund të këndollu në 1, 2, 3 apo 5 raste. Po nuk është se ka në një... Unë nuk besoj që ka një shkarje, por kjo duhet jenë subjekt i një vlerësimit me mëndjet ftoft të gjithë zingjirit që sjellë në fund një produkt ndërtimor. Dhe kjo do kohë për të bërë, unë nuk besoj se kjo gjë bëhet me gjuhën policore që dëgjova aty, skena krimi, pas skena krimit ajo i takon çështje penale. Nëse do të analizosh... Ka të drejtën e ta të shikoj si skenë krimi, e? Nuk jam... Do të dalë 10 ministra për një gjë, pra ndaj ka një strukturë në ligjë, dhe komunikohet publikun me një zë... As nuk jam të drejtën, as nuk jam arras nuk e japun të drejtën, po po them, nëse do një analizë të mirë, analiza e mirë kërkon kohë dhe duhet analizuar sistemi. Një parashikohën koordinatorin këmëtarë. Nëse mundëm, diskutimi që sa po bëm mund të shifet nga dy pikë vështrime. Sigurisht, njëri element është ky që thatë juve, pak më parë, si janë vënë vullat,
a si është procesi, si është sistemi, si është projektimi, si është kontrolli. Dhe këto janë gjitha diskutime me shumë vlerë që vlen për të bërë. Nga ana tjetër, një moment caktuar sistemi vendoset në test. Dhe shifet fakti i si ka ndodhur kjo gjëja më pas. Tani sistemi u vënë në test. Pra, ndërtimi në Tiranë, për Durrësin s'mund të flas, për Tiranën mund të flas se kam të dhëna. U vënë në një test dhe siç tha dhe inxhinieri është në testin pothuajse maksimal në mos maksimalin e projektimit. Ne sot kemi pothuajse 460 pallate të vlerësuara nga inxhinierët, pra të para të vlerësuara nga inxhinierët. Nga këto janë shpallur 48 të pabanueshme. Prej këtyre vetëm njëri nga objektet është me strukturë betonarmeje i ndërtuar pas viteve 90. Gjithë pjesa tjerë janë ndërtesa ose ndërtuara para viteve 90 ose objekte ndërtuara pa leje, prapë sërish me muratur tulle dhe ndërtesa të cilat janë ndërtuara pa leje ose të paligjshme, domethënë dhe janë legalizuar. Objektet e ndërtuara, edhe ky që është me muratur pas viteve 90, fakt është ndërtuar pa leje. Objekte ndërtuara me leje që kanë kaluar procedurën e projektimit, e inxhinierimit, e koalidimit dhe kanë marrë dokumentin formal, ato që kanë kaluar të pak në rastin e Tiranës, na rezulton tashmë që nuk kanë pasur njësoj Durrësi me Tiranën. Nuk ka pas të njëjtat sisteme kontrolli Durrësi me Tiranën. Na rezulton që të pak Tirana ka qenë më në fokus dhe ka qenë më e kontrolluar. Jam shumë dakord me këtë. Çfarë po tentoj të them është që kur është ndjek procedura dhe standardi, goditja vjen më e reduktuar. Pas kemi inxhinier të mirë, arkitekt të mirë, ne s'po vëmë dyshimin kemi paft apo jo? Jo, i kemi jo dhe edhe kanë zbatuar siç duhet. Se fakti që sot në Tiranë kemi dëme të këtij niveli, ka të bëjë edhe sepse jo. Pas kanë projektuar i çik më mirë se çemendoni. Nuk e di nëse epiqendra do ishte aty ku ishte apo do ishte më afër Tiranës. Nëse do, domethënë e ka kaluar të njëjtin test Tiranës siç e ka kaluar Durrësi apo siç e ka kaluar Tirana. Ka qenë në limitet që parashikon kodi. Dhe fakti që nuk ka dëmtime strukturore në shumicën e objekteve është për të përshëndetur. Ka dëmtime jo strukturore, një çarje muri, një plasaritje është gjë e pranueshme për këtë kategori tërmeti. Qartë. Nuk mund të themi që s'duhet të dëmtohet, sepse nuk i projektojmë dot godinat, sidomos godinat e banimit, sepse do të urritej kosto jashtëzakonisht shumë. Tilla mund të ishin godinat shkollore, spitalet, zjarfikset, që janë godinat e rëndësishme veçantë, ato nuk duhet të kenë asnjë lloj dëmi. Po të tjerat, për mua pjesa më e madhe e ndërtimit në Tiranë e ka kaluar atë sprovën e tyre, pra i është bërë ai test. Ka rënë ai tërmet që pritej, që quhet tërmeti i projektimit. Po, edhe këtu, ky është tërmeti më i madh që mund bëri? Po. Jo, i madh, testi. Sipas studimeve, Shqipëria ka. Ma nxjerrni ju lutem, kemi edhe një grafik që tregon nga 1919 në 2019, 100 vite tërmete në Shqipëri. Ka një studim që thotë se Shqipëria preket nga tërmetet me magnitud deri në 6.5, 6.5, 6.6 të shkallës Richter. Nuk preket nga tërmetet. Në bazë studime që janë bërë edhe me amerikanët, edhe me kanadezët. Kështu që ky tërmet ishte diçka ka ndodhur një ndryshim i madh jo vetëm në Shqipëri. Fatkeqësitë natyrore janë bërë më të shpeshta, po afrohen më shpesh, dhe kjo ndodh ka studime nga kompanitë e sigurimeve dhe janë bërë më vrastare. Në rastin tonë le të marrim faktin që dëmi më i madh është dëmi i frikës dhe i panikut. Ne un pajtoj me inxhinierin që, okay, u prishën disa shtëpi, fatkeqësisht ajo, por të jemi si qytetarë, ne gjithmonë kemi pyetur për shtëpitë tona, a i rezistojnë tërmetit? Dhe tani 95% ose 97% morën një testim që duhet pa në këndvështrimin pozitiv. Ajo që duhet bërë dhe që nuk është bërë, dhe nuk ka gjithë keqe pse themi tani, nuk ka vëmjerin panik. Po të tregojmë që të gjithë së bashku duhet të jemi më të përgjeshëm, sepse nuk ka strategji të mbrohesh nga tërmetet. Nuk ka vëmë në botë që me rregullat të shkëndijë. Është 100% jo. Prandaj është biznesi i sigurimeve. Prandaj ti e siguron që çdo që të jetë, dhe prandaj skema e sigurimit dëmtohet 5% e popullsisë, po paguan sigurim të detyrueshëm 100% e popullsisë dhe ti i ke burimet. Kështu që në këtë aspekt bëjmë politika çka do bëhet në tavë. Pasdik, të lutem, ky është grafiku që na ke sjell, që është për Shqipërinë në 100 vite apo jo? Nga 1919 në 2019 dhe ne mund të shikojmë 1919, 29, 49 janë
69, 79, 89 dhe pastaj 2019. Ka qenë mbi 7, por ka qenë në ulqin. Vitit 1978, tërmeti 79. 79, i prillit ka qenë në ulqin dhe ka qenë i distancë të lagët. Më lakë, këtor. Në këtë, mbra, ka qenë distancë më të lagët. Dhe pavarësi se ka qenë 7 atje, në Shkodër është ndihër në nivelin 8 balë. Kurse tërmeti sotëm, duke qenë se është tërmeti afërm, është ndihër në Durrës në zonë caktuar 9 balë, në zonë caktuar 8 balë e gjysë. Në Tiranë, sa është ndihër? Në Tiranë është ndihër 7 balë e gjysë 8. Që që Tiranën është ajo që thash pak më parë, Tiranën nuk është do testi me Durrësit dhe Tumanës. Edhe pjesa me madhe Durrësit e ka kaluar probën. Ne kemi shkuar dhe kemi parë objektet dëmtuara, dhe objektet në cilët nuk ka dëmtim të sistemi strukturor, për mua e ka kaluar probën e tërmetit. Dhe nuk mund të themi që ashtu. Problemi është tu, që ne sot, që do bëjmë për nesër? Që do bëhet që ne ti para primve primit tërmetit? Ka një hartë të rezikut sismik i cila ka 10 vjetë dhe nuk po minatohet nga qeveria. Se nuk minatohet? Êshtë drejta qeveris të minatohet. Ndo është ta kari... A është e brigadit? Hartë është e brigadit, janë dy studime të bëra dhe nga kanadezët dhe nga amerikanët për këtë hartë. Që nga 2003-shi, Shoqata Ndërtuesve i ka kërkuar qeveris adaptimin e eurokodëve. Gjithë projektuesit ja kanë kërkuar adaptimin e eurokodëve. Ende nuk janë bërë. Janë bërë 2-3 eurokode, bëhen me tender. Nuk bëhet me tender kodi. Qeveria ngre organizata, ngre komitete për kushtet teknike dhe i miraton thret njerëzit më të shquar të shkencës që të bashkëpunojnë për këtë. Nuk mund ta bësh me tender. Plus, ligji i kontrollit dhe disiplinimit të ndërtimeve është i vjetruar. Duhet të ndryshohet, duhet të jepet roli plot edhe supervizorit, edhe kolaudatori. Pra, duhet marrin atë rol që duhet të luajnë. Sfida me madhe është implementimi. Aja është cilësia implementimit. Nuk kemi bëjtë shumë nga kuadri ligjor. Do të prapojnë me Europën, po thelbi është implementimi. Kuqe teknike duhet ndryshuar, sepse pasqyrojnë një nivel përkëtër. Pa tjetër, nuk jam kundra. Aty ku qalonë është kuadri ligjor nuk respektohet me integritet. Unë besoj që gjithsesi, jo besoj po e di, që në kuadri ligjor në vitin përgjithësi, jo thjesht ligji për disiplinën e punimit në ndërtim, i cili është vërtet është i pazhurmuar si ligj. Por edhe ligji për planifikimin e territorit, një tërsi ligjesh në tërsinë e tyre kanë stimuluar, kanë zgjidhur problematikën se si duhet marrë një leje ndërtimi. Mbrojtja e interesit publik në një farë mënyrë nuk është e reflektuar ashtu siç duhet në kuadrin ton legjislativ, dhe jo thjesht për çështje emergjence. Jo thjesht për çështje emergjence. Kështu që për mendimin tim duhet të kenë një reformë të tërësisë së kuadrit legjislativ bashkë me një iniciativë për rishëndoshjen e situatës në Shqipëri, sepse nuk ke vetëm ndërtime që i dhon leje ndërtimit sot, po ke ndërtime edhe 60 vjeçare për një pjesë ndërtimit në Tiranë, pavarësisht se mund ta kenë kaluar jetëgjatësinë e tyre. Kanë kaluar jetëgjatësinë e tyre dhe patjetër sipas legjislacionit. Ka nevojë për ndryrje. Sipas legjislacionit evropian, kur një objekt kalon 50 vjeçin e pson ose nuk e pson tërmetin, ai duhet kontrolluar dhe duhet bërë upgrade i tij se s'bën. Ne sot kemi objekte që janë dhe pa të projektuara dhe pa kushte sismike fare, të cilët e kanë kaluar 6 vjet, po dhe më tepër. Për shembull teatri kombëtar. Teatri kombëtar i rezistoi apo jo? I rezistoi. Se na tremën tërkohën duke dhënë pamje nga bashkia, do bie sot, do bie nesër. Do bie sot, do bie nesër. Nuk janë prononcuar asgjë. Dhe ata njerëz meritojnë një minjore që rezistojnë dhe mbrojnë një gjë. Edhe një kiosk që është vendosur mbi tokë, kështu pa e futur në themele fare, ka rezistuar në tërmet. Jo, projekte italiane, jo, është punë kioske, jo. Është punë fushë, është punë fushë, kulozë futboll. Margarita. Po shikojmë trendin e tërmeteve, ndoshta është pikërisht edhe ky momenti për të bërë atë që po thonim, një reflektim edhe për të parë ato hapësirat boshe, kuadri ligjor nuk është i plot, ndoshta ka ende hapësira që duhen ripar pikërisht edhe në këtë moment me këtë në këtë situatë. Nga 89-ta deri në sot kjo situatë nuk është shfaqur dhe nuk kemi pasur emergjencën ndoshta për ta marrë këtë hap shpejt. Është në një aspekt po të shikojmë me largpamësi, është momenti ndoshta i duhur
edhe përpara ndërgjegjësimit, edhe përpara këtij angazhimi kaq të madh, sepse kemi një angazhim shumë të madh, duhet të kemi parasysh edhe nga ekspertët e huaj, që nuk po vinë vetëm me vizionin se si duhet të rindërtojmë. Mbi të gjitha po na krijojnë një bazë të shëndosh se si duhet të reagojmë, se çfarë duhet. Vizioni ekspertëve shqiptar se janë shumë të mirë. Është vërtet. Është vërtet edhe ajo. Nuk është vetëm zollafi i tuaj. Është vërtet, absolutisht. Un jam e para që e mbroj këtë dhe ju e dini shumë mirë. Kjo është shteti shqiptar ndroni kod. Dhe shteti shqiptar se ndron. Inxhinier, më thoni rastin e Laçit për shembull. Mos e merrni vetëm me gjitha pallatet me tulla silikate, ashtu siç kemi dhe në shumë të tilla në Tiranë. Aty është dëmi më i madh, aty kemi një numër masiv. Për shkak të specifikës që ka tulla dhe ndërtim, ndon materiali. Në punë vullnetare të bërë në një periudhë të caktuar, është ajo që po thoshte profesori. Për bafa vjetë i si ka rezistuar shumë mirë, megjithëse edhe ndërhyrjet janë bërë katë të përdhë. Dhe është e vërtet që edhe në Laç unë vajta dhe inspektova vetë, godinë e parë nga ku kanë filluar punimet, që ndoshta edhe pse ka qenë me punë vullnetare, ka qenë ajo më e ndjekura me inxhinierët për të dhënë shembullin, ka qenë ajo që ka rezistuar më mirë, kishte dëmet më të pakta, kishte dëmet të shumta, të tjerat më pas në seri kishin, pra ka të bëjë me standardin e cilësisë, po jo gjithmonë mund t'i kthemi dhe jam edhe unë mbështes profesorin kur them që ka shumë situata të tilla si ajo që krijojnë një ndjesi paniku, pasigurie, por që janë total lishtë të rekuperushme. Pastaj, se sa pas rekuperimit do vazhdoj në psikologjin, psikozën që të konsiderohet për banorët e sigurt, kjo është një diskutim tjetër këtu ka vënd pastaj për sociolog. Një gjithë që duhet të mbështesë inxhinjerin është, ne jemi në një situatë paniku që duhet të afitojmë këtë sfidë, por edhe kërkesat për të ripar kode dhe vetë bota i ka parë si pas nivelit të saj. Sepse aty ku janë ajtë të forta dhe ajtë të mira, qytetarët paguajnë 100 lek, 50 lek të shtetit, ose 25 të taksa. Ne mbledhim 28 lek. Kjo nuk do të thotë që nuk duhet përmisojmë, duhet i përmisojmë. Por në që se dikush thotë se na duhet garancia si në Japoni, apo si në Zvicër, to janë kushte pasaj. Jo, ka një loj populizmi që diskutohet, na ndodhi kjo tragedi dhe do bëjmë një strategji me standarte që të mos të preki kur. Ato e arrisi që i ndanë edhe zotit si tuash në njërë. Zdo kodë pasiron një nivel ekonomik në shtetë. Pa tjetër, pra ndaj thash që duhet... Ne nuk po themi të bëjmë kodin Amerikan, ose do të në Zolandes që kanë një mbrojtje gati 100% nga tërmeti. Ne themi të bëjmë kodin Europian. Ne duhet të fillojmë ta përmirësojmë kuadrin ligjor. Slovenia ka adoptuar Eurokodet. Kroacia e ka adoptuar Eurokodin. Nuk isha në kontradikt me ju, më keq kuptuar. Isha në mbështetje me ju që kodet kanë një shtrirje. Prandaj thot për afrim me Bashkimin Evropian, që njohin dhe realitetin, njohin dhe rrisqet, merren masa për t'i eliminuar këto. Dhe kur ndodhi kriza financiare, ekspertët thanë nuk kemi nevojë për parashut monetare. Që të najedhim para, kemi për parashut morale, cilët janë ata që u zhdën besimi nga votusi, por nuk e ka respektuar besimin për kuadrin ligjor, për kuadrin institucional dhe për eficiencën, për mos korruptimin, për mos abuzimin me detyren. Sepse dhe garancia, ne kemi punuar dhe para vitet 90, e di inxhinieri, atëre ka qenë licitacion shumë i egër, po dhe në 5 vite njifte detyrimin e kompanis për defekte që nuk janë zbuluar në momentin që bere ndorëzim. Pjesa tjetër që element sigurim dhe risigurim. Që që të arsuetojmë në një përvoj... E fundit, kur unë flasë për nevojen, për përmirësimin e kuadrit ligjor, nuk thashë që është tabula rasa, nuk është se ne s'kemi kuadrit ligjor. Kuadrit ligjor ka nevoj për përmirësim. Nuk e kam thjesht fjallën adoptimin e eurokodeve, i cili për mendimin tim është detyrim, nuk është thjesht hajtë i adoptojme qenë se në rakjo e keqe, kërkesa është të vërtet është që në 2003-shin, inxinjerët, edhe me qëtate inxinjerët, pamërësit se nuk është adoptuar me eurokode kanë projektuar, po që puna. Por ne kemi detyrim sot që t'i adoptojmë ato eurokode dhe t'a bëjmë me detyrim projektimin mi bazën e tyre, para e dyta, në përgjësi, në kuadrin ton ligjor, konstatimi imi, mund kënë debat mbi këtë, është që roli shtetit është relativisht pasif në procesin e zhvillimit të territorit. Është unë jap leje, unë pranoj aplikimin, por nuk e shoqëron procesin ndërtimor ashtu si duhet me syrin dhe veshin gjatë procesit ndërtimor, por shko të institut... Kam punuar me profesor Civicin për strategjin e fundit, është ndarë destinacioni i teritorit shqiptar. Qëfar është për infrastrukturë publike, qëfar është për investime publike, qëfar është për privat, qëfar është për lidhje ndërkombëtare, dhe me sa di unë atë që dëgjoj, i kemi dhe hartat sizmike deri në shkallë më të vogël të riskut. Problemi është tani të apështasim. Atë që e kemi gati, duhet të apështasim me atë që duhet bëjmë më mirë. Nuk e se janë në pikën zero.
Jo, po, unë thash, nuk kemi tabula rasa. Rregullimi i territorit të kuadri ligjor duke qartësuar. Profesor, pasi kuadri ligjor ka nevojë për përmirësim. Po sa ta vendosin, do ta vendosin shtetin në pozita më derisa të e ndërpreu 2 vjet, un kam qenë kam biseduar vet. Në momentin që ra tërmeti, në 99-ës, Turqia ndërpreu vendimarin për dhënë e lejnje për banesa 2 vjetë, deri në ndryshimin e licitacionit dhe ndryshimin e kushteve teknike në mënyrë që ti parandalonte. Ne jemi një vënd që më shumë para parandalonte. U deshin 30.000 të vdekur. Qofim një sekundë, sërisht, si që pamë dhe tabelin shparë, tërmeti fundit i madhë ishe i 89-ës. Këthejemi dhe njërë të tabela ju. I cili përkon me një moment ku ne patëm ndryshim në madh, i cili përveç se ishe një ndryshim politik, ekonomik, ishe dhe ndryshim thelpsor në mënyrës është ndërtuar në Shqipëri. Pra, mund themi që pas viteve 90, dhe madje, jo fillim viteve 90, po mas fund viteve 90 e tutje, mënyra e ndërtimit në Tiranë është bërë shumë e ndryshme nga ajo që ka qenë para 90-ës. Tipologjia, kompanit, gjithë mbrapa. Mas 95-ës është. Mas 95-ës, por ama, jo, po dhe, nga i ndryshim thelpsor. Që thot, kjo është një moment që pa dyshim ky eveniment, kjo ngjarje, që është një gjë që gjithë neve edhe mas 10-15-20 vjeç do e tregojmë tërmetin si një moment të madh, sepse është një gjë që njerëzit nuk e harrojnë, pa dyshim do ndikoj me një herë në të gjithë sektorit. Do ndikoj pa dyshim në regula, në procedura, do ndikoj në mënyrën se ndërtohet, do ndikoj në pritshmërit që publiku ka për kashi dhe aktorëve të zgjedhur, po dhe për kashi zhvilluesve dhe ndërtuesve në përzgjedhjen që do bëjnë, vetë ndërtuesit do futen. Unë nuk jam i bindur që në krye të 5-6 muajve do shohim reklama ndërtuesish. Po, qartë, kush ka rezistuar? Jo vetëm, ne kemi parashikuar në projektimin tonë, është kështu, pra do bëhet pjesë e normale e një gjëje e cilën deri tani nuk kishte një shqetësim ose ishte një shqetësim diku mbrapa kokës se s'kishte ndodhur gjë. Që tani kanë filluar ndërtuesit. Në e kërkoni rriteni një ballë. Rriteni një ballë pa dyshim. Projektin që do bëjnë Tiranë, nga 8 bëni 8.5 ose 9. Patjetër. Sepse ti jemi të garantuar. Në fakt kjo nuk është një histori shqiptare, është një histori globale. Koncepti i zjarfiksëve si shërbim publik në një qytet ka lindur në Angli, në Londër, pasi ra zjarri i madh i Londrës, ato filluan të mendojnë për konceptin e shërbimit publik si zjarfikës. Që thotë, kanë si standardin e kanë tulë, jo se se kanë pas. Standardin e kishte, standardin e projektimit e kishte të ulë. Italianët do të mësojnë nga ata, nuk është referencë justifikuese. Në mënyrë sistematike, padyshim që ky do shërbej si një moment. Nuk mund të prisim tërmetin siç ndodhi zjarri në Angli, themi tani duhet të përmirësojmë rregullat. Disa gjëra do të ishin bërë në kohën e duhur. Padyshim, gjërat që ishin bërë nuk ishin bërë keq për sa kohë që për atë standard që këshim projektuar, rezistuam dhe dy dash, pa dyshim që ka mënyra si mund t'i bëjmë më mirë nga tani etutje. Në rregull, mirë. Dua të cek dhe një moment fundit që në fakt është pjesë për një emision tjetër, po dua ta mbyll me këtë moment dhe do ftoj edhe Barën më njëherë në diskutim. E ndjekim materialin në lidhje me tërmetin dhe pasojat përtej pasojave imediate, pasojat në ekonomi, sidomos tek turizmi. E ndjekim dhe kthehemi. Plazhi i Durrësit është plazhi më i populluar i Shqipërisë. Një pjesë e konsiderueshme e hoteleve dhe qendrave të banimit janë të përqendruara në Rivierën e Durrësit, një nga qytetet me potencialin më të madh në turizëm. Durrësi deri më tani ka qenë ofruesi më i madh i turizmit familjar, kulturor dhe turizmit organizuar. 54.000 njerëz janë të punësuar gjatë verës në qytetin bregdetar. Aktiviteti i turizmit furnizon pothuajse 53% të ekonomisë së qytetit. Por ajo që ky tërmet nxori në pa ishte cilësia e dobët e mënyrës se si janë ndërtuar një pjesë e mirë hoteleve dhe apartamenteve në zonën e plazhit. Gjatë tërmetit të 26 nëntorit, u shkatëruan 30 hotele, ndërsa një pjesë tjetër e tyre dolën jashtë funksionit, duke dhënë një goditje fatale zemrës turistike të vendit. Pyetja që lind më pas është, a ka plan qeveria të ndërhyjë në të gjitha të zonë hotelesh dhe apartamentesh që janë ndërtuar në rër jashtë kritereve? Do këthejmë dhe të kë inxinjeri për këtë pjesë, po dua një, mund të bëjmë një prognozë për atë se qëfar i ndodhë turizmit në Shqipëri pas këti tërmeti. Êshtë shumë e vështirë se nuk është shumë herët për me folë se qëfar pasojë do këtë. Para do në thënë është sa kodë do tjetë njerëzit e pastrenë për hotele, normalisht
E dyta, do më thonë, nuk e dim se sa dëme kanë realisht hotelet, edhe treta nuk e dim se sa kjo do të ndikojnë në pritshmërit e turistëve, do më thonë. Në sjelljen e turistëve, pra në atë se si ata do cilën ndaj ofertës shqiptare. Po, mund parashikojmë një gjë tjetër, do më thonë që çfarë pasojë është mund të ketë në ekonomi procesi i rindërtimit. Kjo vendimarrje që do të bëhet në këtë drejtim mund të përcaktojë shumë gjëna. Okej, okay, për këtë natyrisht se shembul, kjo është një temë gjë që po duhet qoftë neve bëjmë pallate të reja, atëherë shkaktojmë importe. Për shembull, shkaktojmë importe në naftë dhe në çimento, dhe kjo është si thua efekt negativ. Po qoftë neve blejmë pallate ekzistuese, eksporton çimento. Kjo mund të na ndihmojë që kemi më pak importe, pavarësisht se e shpenzojmë këtë para. Shumë shkurt. Në momentin e parë ka një kosto negative dhe është më shumë kosto psikologjike që njerëzit nuk kanë produktivitet, nuk i kthehen punës, kanë kostot e tyre dhe në botë këshillohet mënyra reagimit ndaj ata që janë prekur, post ajo goditja pas fatkesisë natyrore është problemi i madh dhe kërkojnë edhe politikat publike në marrëdhënie me njerëzit të përmirësohen. Ka studime në Amerikanë që vetëm ata që mësojnë një stres psikologjik krijojnë humbje 75 miliardë në vit, sepse nuk janë më produktiv. Dhe porositë janë këshilla që janë parë, janë menaxhuar kriza. A, jepi mundësi të ri pranë të afrën në një kohë caktuar. B, pagoja që mos jetë pa sigurinë. 3, lere me punë të reduktuar. Ndërsa te kjo çfarë do ndodh në ekonomi? Fillimisht do të jetë negativ. Por në afat mesëm, afat gjatë, fakti që do të hidhen ato miliona lekë dhe un jam ato. Shqiloj... Po. Po u them atë që më na ndodhi kur... Po kuru, turizmi. Na, turizmi. Tani, turizmi që tani, deri vonë ka ko, unë jam i bindur që qeveria, që farë do zgjidhet këtë në dorë, nuk mund të lënë në një sezon turistik, disa njës fa të keqë në protele. Jo, vetëm ajo. Janë gërmadhat. Tani, gërmadhat... është sigurie hoteleve. Sigurie hoteleve, këtu unë dua ndimën e kolegëve, se për shumëll, me që ka nërë gjithë to ekipet të huaja, ndërkomtare, që besojnë më shumë, unë po t'isha pronari i hoteli, do t'a pagoja dhe vetë kosën në dhe vija certifikat ndërkomtare të hoteli që të duke me barkod. Dhe kur t'a shikon dhe Gjermani, Francezi, që është nga një agjensi ndërkomtare, certifikuar i sigur, nuk do pjesë mësë, a i do vinë nga qmimi. Nuk, tani, tërmeti nuk është një fatkesi që ndodhë për ditë. Një epidemi shëndetësore mund t'ishe me dëshme se sa një tërmet në aspektin të turizmi. Dhe varet si do menagjohet, pozitivisht nga gjithë ne, po... Mbeti diçka që është... Ka një avantaj në këtë mes, si tregu i turizmit është, si të është, 5 milion europian, tregu potenciali turizmit, që nuk është pëse mund të është që të gjithë ata janë duke ndjekur lajme në këto momente dhe të tjenë të terrorizuar... Lajme keqë për apet shpet, por duhet strategi ma shpet. Vedëm një gjë, pjesa e Durrësit në përgjithësi, do nësi që është dhe pjesa e Velipojës sipër, në përgjithësi është turizëm, po e themi brenda turizmi patriotik që ne quajmë. Pra janë të Kosovës që vinë dhe pushojnë. Janë ata klientët më të shpesht dhe më të shumt të kësaj zone. Çikot e fundit janë duke rreduktu. Si? Çikot e fundit duhet ta pranojmë që i kanë qenë duke rreduktu në këtë zonë. Patjetër, sepse ka pasur kontrata të lidhura. Jo, cilësia e turizmit. Cilësia e shërbimit nuk ka qenë aty, janë rrit kërkesat polonezë. Po pra, kanë ardhur në raport me të ardhurat tona, po bëhemi më të shtrenjtë. Ky është problemi i Shqipërisë. Jemi më të vegjël se po na ikën fuqia punëtore dhe po bëhemi më të shtrenjtë në shërbime. Dhe duke u bërë më të shtrenjtë, ai polak, nuk po them francezin, nuk po them gjermanin, nuk po them shtresa e lartë, ai punëtori polak e bën zgjedhje në bazë të ofertës turistike të vlera. Kështu që ne po shtrëngtohemi pak në mënyrë më të përshpejtuar. Po ashtu atë që tha Ere Bara, polaku natyrisht nuk e ka mendjen tek Shqipëria gjithkohës dhe nuk është se i lexon lajmet. Po ai që është Kosovë i lexon. Dhe qoftë edhe psikologjikisht e largon. Problemi tjetër që shohim për ekonominë është fakti që në varësi të pasojave që do të ketë për popullsinë, do të thënë edhe në varësi të sa kohë i duhet qeverisë, nëse qeveria do të me të vërtet do t'i ripajis njerëzit me shtëpi, mund të kesh edhe një farloj emigrimi të shkaktuar nga tërmeti. Në më thënë, njerëzit që do ngelen pa shtëpi në Shqipëri, po kanë një vla, një motor, një bab, një prind, një fmi në emigrim, ka shumë gjasa që të
ikin në emigrim edhe të mos kthehen më, dhe këtu do të kesh një rendi tjetër të popullsisë. Okej, Margariti. Gjithmonë një vizion shumë pesimist. Unë mendoj që kemi mundësinë edhe në rastin e plazhit që të bëjmë një vlerësim, dhe faktikisht një nga grupet që do dedikojmë për të ulumtuar një skenar të mundshëm është çfarë mund të ndodhi me zonën e plazhit në vijim të këtij tërmeti. Kuptohet që një herë pikë së pari duhet bërë identifikimi real i dëmit, identifikimi atyre godinave të cilat kanë pësuar një dëm të rekuperueshëm, ose që janë totalisht të sigurta dhe nuk kanë nevojë për asnjë lloj ndërhyrje. Pra, ky skenar pastaj, ashtu siç u fol, fare mirë mund të shoqërohet, pse jo edhe me ekspertiza ose me certifikata të shtuara. Këto janë të gjithë pjesë të skenarit, sepse aty gjithmonë më tepër del në pa fakti që po flasim edhe për psikozën, pra po flasim edhe për atë aspektin social psikologjik që krijon gjithë postërmeti. Dhe ndoshta pikërisht zona ekonomike, zona turistike është zona ku do fillojë me një tjetër hap ky skenari. Pra të fillojmë dhe të shikojmë drejt turizmit dhe më pas ndërhyrjet në vijim. Këto janë gjithmonë në planet që mazdik. Ka potencialisht edhe disa element mirë nga një efort, nga një nxitje e madhe e rindërtimit për dëmet e krijuara nga tërmeti. Ka disa element tjerë që indikojnë pozitivisht në ekonomi. Padyshim ka disa element problematik, po ka disa element pozitiv. Tabela që kemi më pas është një tabelë, një analizë e bërë për impaktin që ka pasur industria e ndërtimit në qytetin e Tiranës, vetëm në Tiranë, në bazë të kësaj që quhet analizave input-output-ave, ka dy shifra që unë besoj janë interesante aty. Kjo është vetëm për vitin 2018, për një volum rreth 550.000. Ja është një grup studiusish statisticien që kanë prodhuar me kërkesë tonë për të kuptuar tabelën. Ka autorin, ka burimin, ka metodologjin, ka dhe statistikat e përdorua. Me të nxjerrë tabela shumë kolaj, disa tabela dalin sot. Analiza input-output-eve... Jo, e po e përdoni ju për argumentin tuaj, po për ne si profesorët ekonomikë si zhvillimit është... Profesor, merreni me... Dhe këta se kuptojnë do. Dekor, s'ka merreni me shumë, besoj që janë dy element aty që vlenë për t'u parë, pastaj kjo është analizë e bërë nga statisticien, ju atë qojtë dhe studimin e plotë. Që ta shikojmë më pas. Cili studimi që po ndërtohet në çdo cep Tiranës dhe nesër është një risk potencial, qoftë juristi me 400%, qoftë juristi me 400% lehtë ndërtimin në një kohë të shkurtër. E lam që mos ndërpritemi. Ja. Dakor, vazhdo po. Ky na tregon dy gjëra të rëndësishme. E para që potencialisht janë 26.000 vende pune që krijohen në këtë sektor në mënyrë drejt për drejtë indirekte dhe gjithashtu shkojnë vetëm në formën e rrogave tek familjet, po thuaj se rreth 110 milion euro të ardhura në vit. Nga sektori? Nga vetëm sektori ndërtimit, mënyrë drejt për drejt dhe indirekte. Pra jo vetëm vetë ndërtimi, po dhe sektorët mbështetës që shkojnë ke ndërtimi. Përsa ka multiplikatori ndërtimi me sektorët e tjerë? Se të bota thot, një lek në ndërtim, indirekt është 4 lek, 5 lek, apo jo? Kjo është thelbi analizës, që do të thot, një potencialisht, një nxitje e ndërtimit për këtë fokus, tek sa padyshim është një kosto për shoqërinë, vetë faktorët e zhvilloj, do ketë disa element potencial që kanë... Më pak se sa një, do më thënë, ka negativ. Nga historia e drejta nishme e Shqipërisë, është negativ. Do më thënë, në 5 vitet e fundi, Shqipëria ka marë 1 miliard euro borgje, për shambu, dhe koste, vlera e shtuar në ekonomi, është më pak se sa 1 miliard euro borgje. Ajo që duhet themi sot, është që kostot janë të menaxhueshme. Presionet fiskale do t'jenë, por prapë janë menaxhueshme, se ka instrumenta, ka politika që shtrihen në kohë. Ka dy shtylla kryesore, kuadri ligjor me ndërtim, po dhe me sigurim. Nuk kemi skem sigurimi, që janë solidare. Do mësojmë edhe qytetarë dhe ne do mësojmë të gjithë bashkë, qofse vetëm banka i nuk ta jap kredin. Thotë, sigurimin e jetës, dhe sigurimin e ty dhe sigurimin e pronës. Dhe është dhe problemi aty që kanë ma kredi, që duhet gjallëruar dhe kredia. Pra shteti mund vendosë rastet dhe Itali, i vendosë një tavan i sipërm, kredis që t'i jepë për rastet e kredidonjes për politika sociale dhe koston pasaj e ndamë bashkë me qeverin. Ka instrumenta. Problemi në disa raste, dhe këtu në duha mirë kuptim, ne nuk mund të që në një qytet kryon një flux kajtë math që mund të risë kostot e nërtimit për një vit dhe pasaj të kryon. Ne zhvillimet janë të qëndrushme, janë me një trend të normal. Nuk janë bume të menjeshme, bume të ndërtime ka rezultuar kriza financiare. Oke, do të kemi shumë shpejt data, fatura dhe gjithë shkaj që kryon sigurin po dhe qartësin? Unë jam përgjegjëse drejt për drejt për kryimin e sa më shumë skenarve dhe kuptohet me një input fillestar duke marrë në një balancë ekonomike.
afatet, po gjithashtu shpresojmë të jenë sa më të afërta ato të sidomos njëri të krijimit të këtyre skenarëve. Unë vazhdoj dhe mendoj që rruga e duhur është pikërisht kjo, jo të vetëm thjesht të shërojmë një plagë të momentit, po të krijojmë një vizion që i lidh të gjitha nevojat që kanë të bëjnë me kuadrin ligjor, që kanë të bëjnë me profesione të reja ndoshta që mungojnë në Shqipëri dhe që mund zhvillohen, me rishikimin e planeve rregulluese si për zonat të reja zhvillimi, ashtu dhe si për normativa. Pra, mendoj që është një moment i mirë për të bërë një skenar të plotë, sa do na e lejoj pastaj që ky skenar të realizohet shpejt edhe me një kosto fatibël, do ta shikojmë nëse shumë shpejt. Siç thash, ka kaluar vetëm një javë. Okej. Një javë ka kaluar, në fakt na duket e thash fillim të misionit. Për shkak të intensitetit të ngjarjeve, duket sikur ka kaluar një vit brenda kësaj një jave, megjithatë shpresojmë që po ka i shpejtë na duket edhe koha kur plagët janë shëruar dhe natyrisht jeta i është kthyer normalitetit. Ju falenderoj juve që na ndoqët, juve që ishit studio, juve që na ndoqët. Ju pafshim.